Mirëmbrëma të nderuar televizionistë, ju flas nga studio emisionit Opinion në këtë emision, të fokusuar tek situata ekonomike në vend. Titulli i emisionit që afishohet që nga ky moment në ekran titullohet është Si jemi ekonomikisht? Si jemi ekonomikisht do thotë cila është gjendja ekonomike sot e Shqipërisë. Pavarësisht se ka dy vështrime të ndryshme midis forcave kryesore politike, midis mazhorancës pra qeverisë dhe opozitës, të dyja palët kanë, sikurse them, dhe argumentat e tyre për të mbështetur tezat ose shikimin që ata kanë për gjendjen ekonomike, duket se kjo situatë do të jetë dhe betejë kryesore që do të zhvillohet gjatë këtyre muajve deri në zgjedhjet e vitit tashëm, pra qershorit të vitit tashëm. Po si është ekonomikisht Shqipëria? A është prekur ose është afruar apo a është prekur Shqipëria nga kriza ekonomike që ka plagosur Greqinë dhe Italinë? A duhet marrim masat, a kemi marrë ne masat me një hershme për të qenë sa më larg këtyre fenomeneve nga të cilat vuajnë fqinjë tan? Për diskutuar mbi këtë çështje në një debat të mirëfill politik me përfaqësues dy forcave kryesore politike, un kam ftuar sot dy përfaqësues mazhorancës dhe dy të opozitës, duke nisur nga zoti Ridvan Bode, ministri i Financave. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zoti Bode. Si e zoti Eni Obozdo, zëvës ministri i ekonomisë. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Për Balltyrë është një përfaqësie, po e quaj dy përfaqësues të Partisë Socialiste, zoti Ilir Beqa. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zoti Beqa. Dhe zoti Arben Ametaj. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zoti Ametaj. Sikur se thash, tema e sotme do të fokusohet tek situata ekonomike. Si janë sot ekonomikisht shqiptarët, si Shqipëria dhe patyshim shqiptarët. Do të tentoja, do t'ju kërkoja dy të ftuarve që të jenë sa më të kuptueshëm për publikun, se zakonisht debatet ekonomike kthehen shpeshherë në një përsëritje ose përmendje shifrash pa sens, por përpara sa të fillojmë me debatin dua një pyetje, vetëm do kam një pyetje me një përgjigje për të katër ftuarit. Zoti Bode, jemi apo simi në krizë? Po apo jo në gjykimin tuaj? Argumentat mendoj që pas. Më shumë se çdo themi ne këtu dje përfaqësia e FMNs, misioni që mbulon Shqipërinë, shefi i misionit deklaroi gjendjen e përgjigjen e kësaj pyetje që është gjendje jo krize e Shqipërisë dhe i menaxhim jashtëzakonisht eficient i situatës ekonomike në Shqipëri përgjatë kësaj periudhe të krizës globale. Zoti Ametaj, jemi në krizë apo jo? Kemi kohë që jemi në krizë dhe akoma sa kemi kapur kulmin e krizës. Zoti Bozo? Absolutisht jo. Jo. Zoti Beqa? Jemi në krizë. Të dhënat reale të 6 muajit të parë e konfirmojnë këtë gjë. Ajo që është e keqja është që nuk po kuptojmë që për dalë nga kriza duhet një plan antikrizë. Qeveria se ka këtë gjë akoma, as në agendën e saj. Jemi si jemi, unë si ta zgjidh jam mes. Se ky është problemi, ky është problemi kryesor i argumentit. Një minutë, cilat janë argumentat që Shqipëria, nuk është në krizë që të shkojë tek argumentat, vetëm për mbledhjes për publikun sa më. Një ekonomi quhet në krizë atëherë kur është në rënje ekonomike, dhe jo në një 3 mujor apo 2-3 mujor, por ku kjo persiston në periudhën 2-6 mujorëve. Për gjatë gjithë kësaj periudhe nga viti 2008-2009 kur filloi kriza globale ekonomike, kur në rajonin ton rënja ekonomike ishte diku te 3% mesatarisht dhe Shqipëria kishte në anën e kundër një rritje për rreth 4%, që në atë moment deri më sot Shqipëria nuk ka qenë në krizë. Dhe këtë e konfirmojnë të gjithë dhe e konfirmojnë të gjitha institucionet, e konfirmoi Fondi Monetar Ndërkombëtar ditën e djeshme, jo më lart se dje, domethënë. Dhe jemi apo s'jemi në krizë, mendoj që është një pyetje pa sens. Në qoftë se gjithë se cili kërkon të perceptoj krizën, ose të përkufizoj si pas interesave të vetë. Si përkufizohet kriza? Kur një rënje e një pas njëshme në 2-6 mujor të një pas njëshme ekonomisë. Ne nuk kemi rënje në 2-6 mujor të ekonomisë? Jo, në së është vërtet, ne kemi pasur rritje permanente, pozitive, më të lartë në rajon, nga më të lartat në Europë, por sigurisht të përgjysmuar në krahasim me ritmet normale tona. Zoti Beqa, nuk kemi rënje 2-6 mujor rreshtë, zoti Bode, që është përkufizimi klasik i krizës. Atëherë, besoj se nuk kemi këtu për të bërë një debat akademik apo universitar për përkufizimin klasik. Sa më kuptueshëm për publikun. Por që për të qenë sa më kuptueshëm për publikun, sepse në fund fundit qoftë konsumatorët shqiptar, qoftë biznesi shqiptar e ndjen që është në krizë. Madje këto gjëra konfirmohen tashmë dhe nga dokumentet zyrtare. Çfarë do të thonë dokumentet zyrtare? Do të thotë që në tremurin e parë në Shqipëri, rritja ekonomike ka qenë negative. Dhe ky është një raport i instatit. Ne si opozit gjykojmë që është më shumë se minus 0,2. Po të paktën ka një shifër zyrtare për tremurin e parë, e vetma deri më sot zyrtare, se nuk ka për tremurin e dytë akoma, që është minus 0,2. Së dyti, në tremurin e parë të këtij viti, konsumi i familjeve shqiptare që matet me indeksin e tregtisë me pakicë është më i ulti në 5 vitet e fundit sipas instatit. Dhe për ta parë kamera dhe publiku,
Këtu është volumi i tregtisë në pakicë në tërmërin e parë 2012 dhe ja ku janë të 5 vitet. Vitet apo tërmërorët? Tërmërori parë i 5 viteve rjeshtë, 2008-2012. E njëta gjë ndodhë në tërmërin e dytë, po me shifrat zyrtare të instatit, për cilat ne kemi komentet tona, por po vazhdojta mbaj debatin në dokumenta zyrtare që besoj i ka dhe majoranca. Pra, në dy tërmërorët e parë, familjet shqiptare kanë konsumuar më pak se që kanë konsumuar në 5 vitet e fundit rjeshtë. Konsum? Pra, kjo është kriza tek familjet, tek bugjetet familjare dhe si ndjehet? Ndjehet me fletoret e listave në të gjithë dyqanet e tregtisë me pakicë në gjithë Shqipërinë. Pra, sipas instatit ju thoni që familjet shqiptare kanë konsumuar më pak në 6 mujorët e parë se në 5 vitet e fundit. Se në 6 mujorët e parë të 5 vitet e fundit. Krasimisht, po. Vim ta shtik tek sipërmarrja. Jo, mbetemi te familje dhe dalim me sipërmarrjen. Zoti Bode, është e vërtet apo jo? Ju referuar shifrave të instatit. Ja, pra, shifrat të instatit. Është e vërtet që indeksi i konsumit, në krahasim me vitet e parë, rritja e indeksit të konsumit ka ardhur në rënje. Ç'u do të thotë kjo? Që do thotë njerëzit konsumojnë më pak. Jo rritja në rënje, indeksi vet. Konsumi total nuk është më i ulët. Është më i ulët. I krahasuar me shifrën 100-2005. Këto janë indekset si e masin stati. Indeksi i konsumit është rritja vjetore e nivellit konsumit. Jo, zotri, është volumi indeksit, si pas treguzi të regdis me pakicë. Nuk kure vërtet. Shqiptarët nuk të shumit të shqimet. Jo, nuk është vërtet, atë janë shpike të e pandaj. Jo, jo, jo. Janë shqipra të lutëm, unë të të gjovë të flasë më të një? Lërët më rëve. Êshtë e vërtet që për gjatë, që është vitit 2012? Lërët më rëve. Dhe që është kjo periud krize? Përse vitit 2012 është viti më i vështirë ekonomik për vëndet e rajonit? Qëfar specifikash ka ekonomia shqiptare në kuadrin e kësaj krize? Këto janë pyetjet që ne duhet të shtrojmë dhe qëfar ka bërë qeveria? Qëfar programi ka qeveria dhe qëfar mendon opozita për krizën, pasaj flasim pak më vonë. Atëre, ekonomia shqiptare si qëtash ekonomia më pozitive në rajon. Dhe këta e konfirmoj dje, Fondi Monetar Ndërkombëtar, edhe në vlerësimet që bëri për qeverin, për Bankën e Shqipërisë, ishin tërësisht jashtëzakonisht inkurajuese për qeverinë dhe për politikat monetare dhe fiskale të ndjekura për gjatë kësaj periudhe, pikërisht për faktin se nuk çoi në krizë ekonomike vendin tonë, çka do të ishte pastaj me pasojë, unë mendoj, do ishte me pasojë shumë më të mëdha për ne. Së dyti, ne jemi në një rajon i cili është në periferi të epiqendrës së krizës që është Eurozona. Vendet e Bashkimit Evropian, Eurozona, në këtë vit mendohet që t'jenë rënien më të thellë në krizë. Në 6 mujorin e parë të këtij viti, duhet ta dim që dy vendet që janë partnerë tanë në ekonomi kryesor, Greqia dhe Italia, me të cilët ne kemi mbi 70% të shkëmbimeve ekonomike janë zyrtarisht në krizë. Janë jo zyrtarisht në krizë, po Greqia rreth 7% dhe përbën gropën më të thellë në rënien nga viti në vit, apo bie vit për vit në po konfirmon krizën në mënyrë të përvitshme, dhe Italia në këtë rënje të dytë, në këtë vit, konfirmojë një krizë, një rënje ekonomike për -2.5%. Në kohë që në vitin e parë, që ishte viti i parë i krizë 2009, që duke që kur ishte viti më i thellë, ajo pati një rënjeve dikut e 1.5-1.7% si vit. Pra, duhet që dy partnerët tanë kryesor janë goditur më rëndë. Dhe kur them dy partnerët kryesor, kemi të bëjmë jo vetëm nga furnizohemi me madhra, por nga ne eksportoj madhra. Sepse edhe eksportet shqiptare janë të kushtëzuara. Ky presion dhe fakti që Shqipëria, ekonomia shqiptare, lidhjet i ka me ekonominë europiane perëndimore. Ne dolëm nga një vend i izoluar dhe ndryshe nga vendet e ekonomisë të tjera të rajonit që kanë shkëmbime tregtare dhe ekonomike me njëri tjetrin, kanë investime të ndërsjellta sepse kanë qenë në një hapësirë ekonomike të përbashkët dhe kanë struktura të konsoliduara, ne dolëm dhe u lidhëm tërësisht me ekonominë europiane. Për të njëjtat motive që ne patëm zhvillime pozitive në periudhën e deritanishme, pse patëm një ekonomi europiane të zhvilluar pozitivisht dhe u zhvilluam dhe ecëm përpara, për të njëjtën arsye, problematika që ka sot ekonomia europiane po bartet edhe në vendet e rajonit dhe e kanë fjalën në Shqipërinë ratë parë. Së dyti, jo vetëm që dy partnerët tanë kryesor janë goditur më rëndë, por vitin 2012 për herë të parë u gjetën kanale të reja për të komunikuar presionin e eurozonës mbi ekonomitë e rajonit tonë dhe mbi Shqipërinë, mbi ekonominë tonë. Kjo është banka, sistemi bankar. Raiffeisen, në një periudhë 3 mujore, uli ekspozimin e saj, pra financimin për ekonominë shqiptare, me diku rreth 200 milion euro. Çka përbën? Një shifër jo të neglizhueshme. Për më tepër, ti kthehemi 3 mujorit parë të këtij viti. 3 mujori parë të këtij viti u përball me dy, të themi, ngjarje jashtëzakonisht
të veçanta. Moti i egër që u bllokua pjesëtare të territorit të vendit që ishte i bllokuar dhe kriza energjetike që po ashtu ishte e lidhur ngushtë me zhvillimet e kësaj. Të gjitha këto bën që niveli i konsumit të kipsoj një rënien tremurin e parë dhe në si 6 milionë të kemi një rritje të konsumit vit me vit me 5.7% për tindat cifre që e përshë. Bedemi këtu një minut se këtu s'po kuptojme. Ju thoni që 3 milionë e parë ka një rënje të konsumit, po si 6 milionë konsumi është më i lartë. Po, sigurisht. Jo. Nuk provohet zyrtarisht. Ja, po, jashtë provohet zyrtarisht. Pas një të vëshën. Po janë të deklaruar. Nuk provohet shqipre të vëshën. Ore, këto statistika i ka deklaruar. Të ardhëve në të vëshën, jo mërzipsi. Indeksi i konsumit, është tjetër gjë, talë nga të vëshën, sepse po të marim indeksi i konsumit në 6 mujorin e parë të këti viti, është rritur 5.7. Dëgjoj, dhe një herë po them, unë nuk e di çfarë shifra kemi nga këto të dhëna. Jo, jo, i stati ka dhënë këto. Ja, këto ka dhënë. Nuk është e vërtetë. Në 3 muaj në parë ka pasur rënje të konsumit. Në të 2-3 muaj. Indeksi i konsumit ka qenë negativ. Në 2-3 muaj me më pak se 5 vjet. Fundin e vitit. Ky është i stati. Kurse si 6 muaj pati një rënje prej 5.7%. Megjithatë pyetja juaj ishte kishte apo jo rënje ekonomike? Rënje ekonomike. A jemi në krizë? A jemi në krizë? A jemi në krizë? Kriza do të thotë recesion. Jo, një minutë, mbetemi ke shifrat që mos kuptohen. Të shifrat, të shifrat. Jo, të kjo puna e konsumit. Zoti Bode thot ka rritje, Zoti Beqa thot ka rënje. Jo, më kanë për çartje, po e them dhe një. Do ja shifrat e njëjtë. Ora zotri dhe një herë po ti them shifrat e vërteta të saktë. Deri verifikoj këto janë. Në 3 mujorin e parë patëm një rënje të indeksit të konsumit me -1.8%. Tu e ke edhe këtu e ke. Dhe në 6 mujor 5.7% rritje në indeksin. Ose shef këtë figurën se e shohin gjithë shqiptarët. Ky është tremujori i dytë, po si mund t'i thuash shqiptarëve që keni konsumuar? Po. Në tremujorin e parë të këtij viti më shumë se në më pak se tremujorin e parë. Tremujorin e dytë të 2012-s është konsumuar më pak se në tremujorin e dytë të 4 viteve. Nuk ka. Ço thotin stati pra? Po jo nuk thotin stati, sa çka ke gjetur ti, çka ke nxjerrti aty? Po që thotin stati. Po i stati këtë që po them unë. Po më shive tash ti thon tremujori të parë është negativ, si 6 tremujor është pozitiv. Edhe futet tash në sajtin e instatit, do shkollaj fare. Edhe sikur të mos marrim instatin për sa i përket. Jo se puna është i publiku, kryet kaos, prandaj sqarojmë shifrat. Po, të lutem. Publiku e di si është muhabeti i publikut dhe i qytetarit shqiptar, pavarësisht nga çfarë thot ministri, në finale e kanë ndier në xhepet e tyre konsumin se si ka rënë në tremujorin e parë, në tremujorin e dytë dhe vazhdon të bjerë përsëri në tremujorin e tretë. Dhe kjo nuk ka nevojë të bëjmë ne debat shifrash sepse ne kemi qoftë deklaratën e instatit, qoftë deklaratat e guvernatorit. Dhe guvernatori e ka të shkruar, Banka e Shqipërisë, po pa tjetër. Atëherën, në kontekstin e brëndshëm, kjo është e fundit, ekonomia do të vijojë të përballet me një nivel relativisht të ulët konsumi dhe investimesh private, si dhe me stimul, thot mëtej, me stimul të munguar të sektorit publik. Nuk po vazhdoj mëtej me këtë paragraf. A mundem të lutem mos më ndërhyj, zoti ministër? Në pranitë të goditjeve të përkohshme të ofertës, thotë, këto faktorë u përkthyen në një rritje ekonomike negative në tremujorin e parë. Ju flisni për konsum, ne flasim për rënje ekonomike. Dhe në qoftë se kthehemi këtë definicioni, zoti ministër, në qoftë se i referohemi definicionit teknik ose shkencor, do duhej që të kishte 2 tremujor që të quaj le të themi teknikisht krizë. Por po të marrësh të gjithë elementët e tendencës, ti nuk e nevojë ti tregosh qytetarëve shqiptar, asun ti tregosh qytetarëve shqiptar se në çfarë krize është vendi. Dhe po, vazhdon rënja e konsumit, rënje serioze e konsumit e konfirmuar dhe me rënje të ekonomisë shqiptare. Vazhdoj më tej. Doni të kapim ndërmarrjet, më fal. Të gjitha mos ju ndërry janë për çartje që nuk kanë bën dhe disa banale duken në veshin e njeriu, nëse merret me këtë punë, zoti ministër, banalitete, zoti ministër, aq zoti ministër, disi është muhabeti, nëse kërkon respekt nga opozita, do duhet të mbash vendin tonë si ministër. Po si profesionist, a ka mundësi që mua a ka mundësi mos ndërrysh me demagogji? O zoti Blendi, një debat. O, nuk ka dogma dhe demagogji. O, Ridvan, jemi, ka mundësi që mos të ndërhysh kur unë flasë unë të ndërhy ty ekonomik. Jemi në debat ekonomik. Por të parë, jemi në krizë, pyesim qepa dhe qytetarë. Po jo, zotri, se nuk pyetet qëtu. Jo, po pyes Banka e Shqipëris. Po pyes fondin monetar. Atë qëfar të thonë Banka e Shqipëris? Po pyes pa tjetër pa tjetër, po lezoj. Ka rënë konsumi? Po pa tjetër. Jo, mërë zotri, janë rritë. Sigurisht, jo, mërë zotri, ja ku e ke. Ja dhe në raportin e konsoliduar, ja dhe në raportin e konsoliduar të vetin. Pse e mon? Merë lezoj. Merë lezoj dhe të dyja, një moment tani, mos më tregoj mua se qëfar duhet kemë parasysh. Ti duhet kesh parasysh atë tënden, unë kam parasysh tymen që
qytetarët në gjithë. Po jo mos katet ti s'ke ti je jashtë orbite në këtë debat. Jashtë orbite është qeveria shqiptare dhe ti, sepse po zotri edhe një herë po të them. Krizë, të vetë ti rritje, ta them me terma banale ta kuptoj zotri ministri këtu, që me terma banale, të them mund ta flas me terma banale rritjen ekonomike. Të lutem, a mundet rritja ekonomike ka këto komponente? O Blendi, unë nuk kam ta lëm për të folur nëse ai nuk ndalon të mbaroj unë. Jo, i thuj ministrit që të pushoj. Tani zoti ministri nuk jeni ministri. Të dëgjojmë mbrojtjet tua. Pse çfarë do të dëgjojmë mbrojtjet tua? Duke bërë mbrojtje më pak. Ore, broshka lidhe me ekonominë, ti po i tregon shqiptarëve që ti jeni një ekonomi në rritje, gjithë shqiptarët janë duke u varfëruar. Ore, kjo dogma tuaj, kjo është ekonomia ndërtuar në oborën e PS-së, ore. Zotri, ju të PS-së keni ndërtuar një ekonomi virtuale, se ku e keni çuar ju vendin? Ju vjen duke folur broshka, e di çfarë? Edhe ju thoni herë, po na ministri financave mund të bajtojë me ato në këto parametra. Kemi thënë budalliqe. Parametra, o budalliqe flet ti, o burr. Po jemi duke folur, zotri, edhe një herë po të them. Nëse të dëgjojnë dy ekonomistë sot nga për televizorit, do thon ky njerëz që për çfarë ty të dëgjojnë qytetarët që thon nga vjen ky. Ti je jashtë realitetit zotri. Ti je jashtë realitetit. Vetëm një njerëz që thot ka rritje ekonomike, je ti dhe Sali Berisha. Të gjithë qytetarët e tjerë, të gjithë qytetarët. Kjo është arsye pse s'drejtohem ty. Sa thoni gjëra që s'ju ndrojnë. O zoti zmes ministri, kam mundësi të mbaroj unë të ndërkombëtar. Ka një drejtues emisioni. Fondi monetar, fondi thoni ju. Ne jemi pala. Po fondi monetar. Po fondi monetar. Ka një palë të tretë që mbi fyrë të vend. Fondi monetar që të tregoj. Fondi monetar. Zoti ministër, të tregoj konsumin, të tregoj investimet private në rënje, të tregoj administrimin fiskal ditë e zezë. Ora kupton çdo më thënë rënje apo jo? Urdhëro? A di çdo më thënë rënje? Si në rënje? Ritmet nuk janë ato që ishin. Ora mos ta bëj bë teori. Do të thotë që janë negative. Jo, në terma absolute. Në terma absolute. Shqiptarët si e ke gabim? Ke dy atë treguese. Fal, Blendi, a ti jap një shifër? Do ishte në rënje. Do të bëj atë fiskale tu. Jo. Do më fal. Doni një element, të lutem Blendi. Të ardhurat e disponueshme që do të thotë për qytetarin shqiptar, çfarë i ngelet në xhep. Kjo është faqja 40 e raportit të fundit të Bankës Shqiptare. Që do të thotë, po. Që do të thotë, i kanë rënë çfarë i ngelet në xhep shqiptarve për çfarë syë kanë rënë biç bazë. Sepse janë varfëruar zotë. Si u varfëruan? U rritën taksat. Sepse janë varfëruar. U rritën taksat. Po, janë rritur taksat. Ku janë rritur taksat të vend? E do ti? Po ku? Do të ta lexoj këtu apo ta them unë? Po ku janë rritur taksat të vend? Është rritur, si është rritur? Është rritur akciza 75 ka shkuar akciza cigare. Është rritur medikamente, është rritur taksa biznesit të vogël. Siç ka rritur taksa biznesit të vogël. Po sepse është zgjeruar bazë. Deklarat. Po si se në oborën e Partisë Socialiste për deklaratë fillore. Po ti zotri, po ti ku je tek obori PD-s apo jo? Po jo, po kemi një ndeshmëri profesionale për ti. Po ndeshmëria profesionale po ta lexoj me çdo. Po si mund thuash ti që janë ulur të ardhurat më? Po mirë, me çdo ndeshmëri. Kur pensionet rriten, rrogat rriten dhe taksat nuk rriten. Si ka mundsi ta thuash? Me çdo mbetur ata. Me çdo ti do. Po kjo mos përmendet. Është matematikë profesionale po ta lexoj. Është matematik. Thot, rroga dhe pension ose pensione minus taksa. Shtrejtësimi, një minutë, më fal. Ta lexoj pikën që jep argument dhe kthe përgjigje, po. Po. Atëherë. Shtrencimi në terma leku, thot. Një i çmimeve të madhe, një sekond. Zgjerimi i bazës së TVSH-s. Po jo mos të smund të lexoj gjithë raportin ai tani. Hajde diskutojmë për kontekstin. Jo, se le të lexoj argumentet e disa. Vendosja e TVSH-s me medikamente. Rritja e akcizës. E kujt? Kan ulur? E akcizës e akcizës. Ku është ka thënë më këtë? Po ti. Sa thua më? E thot, do ta lexosh ti apo s'e ke lexuar? A ka mundësi të lexoj më zotri? Në zyrë çfarë bën? Lutem shumë. Në zyrë çfarë bën apo ndërton këto alucinacione të Sali Berishës? Çfarë thot që rritja e akcizës çfarë thot? Ka sjell shtrencim çmimi. Uritën taksa automatikisht ulje të konsumit. Pra ka më pak lek në xhepat e tyre shqiptarët. Kan shqiptarët dhe më pak mallra. Më pak lek sigurisht që kanë më pak mallra. E rëndësishme është malli. Këtu s'ka futur akoma efektet e rritjes së çmimeve. Blejnë më pak pra ose po kemë më pak mallra. Po jo ti tregoj. Lek mund të kesh, po malli është rrituar më shumë. Le të themi diferencë. Mund të kesh më shumë blendi, një sekond. Mund të kesh më shumë, po çon më pak mallë shpirt. Natyrisht se buka është rrituar, sheqeri është rrituar, gjithë janë rrituar. Mund të jap një përgjigje, jo një minutë, një përgjigje për këtë që duke thënë. Ka një, këtu kam një grafik të Fondit Monetar Ndërkombëtar. Dhe këtu janë periudha përpara, do të thënë 2000-2004, 2005-2008 dhe 2009-2011. Çfarë ajo, mfal? Fondi Monetar Ndërkombëtar. Jo, kjo është një grafik që ka të bëjë me pariteti i fuqisë blerëse, PPP-ja, që tregon jo sa dollar të shtohen në xhep, jo sa lek shtohen në xhep, po çfarë blej me këto lek. Do të thënë sa të është rritur rroga, të ardhurat disponible. Nëse ke 10 lek, sa mall ble me këto 10 lek? Fuqia blerëse si ka lëvizur? Po. Sa para janë futur në xhep në njerëzve dhe si kanë ecur çmimet e tjera? Dhe kemi pasur këtë dinamik. Do të thënë, këtu e para është mesatari i rajonit dhe kjo e dyta është vendi i Shqipërisë.
Dhe për këtë periudhë, po flasim për periudhën e krizës, se periudha e pashme kemi pasur rritjen më të lartë. Dhe kjo periudhë e lartë e rritjes 2005-2008 na çori që të kalojmë në vendet me të ardhurat mesatare. Jemi këtu tani që vërtet të ardhurat në xhepin e qytetarëve nuk janë aq të larta. Pra në qofë se këtu merrnin 8.5 lekë tonë ju, tani marrin 3.5 lekë. Përqindja mesatare në vitë sa e në rritur këto, këtu ke rajoni është rritur me 1.3, është pozitiv. Ende rajoni, unë kam fjallë në Balkani përëndimor, edhe gjithë vëndë në qëfutet, Shqipëria me 3.9 mesatarisht në vitë, në 4 vitet e fundit. Kjo është shifra. Dhe kjo është e fondit monetarë ndërkomtarë. Në oborën e Parti Socialiste këta mund të mbjellin e mund të korin farë do lojë statistikës. Kjo është farë do thotë, zotë i bote, përta shpjeguar, që do thotë që shqiptarët kanë sot në gjeva dyre që janë rritur kapaciteti shqiptarëve për të blerë mesetarisht në periudën e krizë është rritur në krasi me periudën para krize. Do me thënë, 3.9 të ardhë, atë në gjepë me të tërë janë rritur me rritëm 3.9% më të larta, se sa janë rritur është 1.3, dhe rajoni unë ka qenë pozitiv. Vazhdo në të rritet nivelli në qenjës në rajon. Abo jo, jo të lutëm. Ministri të që pariteti i qmimet janë rritur, por fuqia blerëse shqiptarëve është rritur. Ndërko që këtu deklarohet... Pa tjetër, deklarohet të lije konsumit. Ajo është e fondit monetar ndërkomtar, ajo të tregon pikërisht, që shqiptarët janë, ajo pikërisht, ajo, aji grafik që ti ke, zoti ministre, tregoja shqiptarëve, tregon që shqiptarët janë më të varfër se disa vite më përpara. Shikoj qik... Nuk janë më të varfër, zoti, dhe këtë dhe njërë të aron të mos, zoti ministre, nuk janë, do t'ishtë më të varfër, në kjo se kjo do ishte negative, në kjo se do t'ishte nga në poshtë. Po, mërë, trendi ka rënë, të po themi, trendi ka rënë, po jo se janë negative. Dhe në kjo se ti diskuton për krizë, në definicion teknik, mos e o trego këtë shqiptarve. Dhe njërë po të themi, do kishte rënë fuqia shqiptarve, tregoja si kanë qenë para disa vite. Të lutem blendi, po atë grafik i ka sjellë ministri, pikërisht tregon se shqiptarët janë më të varfër se vite përpara. Trendi tyre është negativ. Do të thotë që janë më të varfër, janë duke u varfëruar. Jo më zot se deri para disa vite. Janë duke u pasuruar me një ritëm më të ngadaltë nga periudha e qeverisjes së ndërkohshme. Nëse përpara disa vite janë duke u pasuruar me të njëjtin ritëm që keni pasur ju. Vjetnisi sot nuk kanë më mundësi. Trendi është duke zbritur. Po, të lutem, e i kthejmë edhe një herë grafikut se besoj kjo nuk e përgjigje në nivelin ekonomik kemi hapësimi në krizë, po fuqia blerëse e shqiptarëve. Do më thënë një shqiptar me 10 lekë, ble më shumë apo ble më pak në disa vitin më parë. Po ja, ma e këtu të shpjegoj unë se që marrë vesh më pak të ekonomia se ju të katër. Po, a mund të ajo? I pyës i ma tha. Si pas jush, një shqiptar, zoti Bozdo, zoti Bode, nuk e kemi menuar ta shpjegoj. Ne kemi prëllogar një prezentat në prill, zoti Bode, në prill të vitit 2012. Jo, në obor në Parti Socialiste, në kemi gjerë në hatë, në shqiptar, zoti Bode, po e si hunda një regullit. Mos, ju lutem, aman dhe, zoti Bozdo, një minutë, një shqiptar që ka sot në gjep 1.000 lek, 1.000 lek, ble më shumë, apo më pak malëra, ajo, kjo që themi ne është kjo. Bukur është kjo. Sa përqind i është rritur rroga dhe sa përqind janë rritur çmime? Sa përqind është rritur rroga? Si tashi, do të thënë, prit, që ne neto diferenca midis përqindjes së rritjes së rrogës dhe përqindjes së rritjes së çmimeve është mesatarisht 3.9%. Pra ju thoni midis rritjes së rrogës dhe çmimeve, rroga është 3.9% më e lartë. Mbi çmimet. Me çmimet. Pra, në qoftë se çmimi është rritur nga 10 në 11. Ajo ndodhur në gjithë rajonin tonë, në qoftë një gjetje nuk ka ndodhur në aksion europian. Që shqiptarët mund të konsumojnë. Bëj një ushtrim të thjeshtë që ta kuptojnë qytetarët. Po të lutem. Me 400 mijë lekë të vjetra, bëj një pjesëtim aty se sa kile sheqer bleshin në 2005 me fondorizëm. A tani të vije gën? Një sekondë, një sekondë. Një sekondë se këta njerëz flasin për ekonomi apo për njerëz. Një sekondë më të vije tani. Tani të vije gën. E të vije të vije. Ne themi ini folklorik. Zotri. Me katër o zotri. Me katër folklorik do. O ti folklorik ti flet parlament folklorik. Un për qytetarët kam ardh. Folklorik 100 mijë lekë. Ne kemi gjendje që nuk i sa kilogram sheqer bleshin me një çmim. Me një çmim në 2005. Po lëre mos çmimin e kryer. Më fal, ka qip 55 lekë. Po mua ma ble gruaja sheqerin më. Kur lëre ta ble gruaja dhe aty zotrisë atje gruaja apo burri asaj zonjës. Po flas për po ka mundsi mund të pra, po lëre. Fal, ose zotë zotë se ti mbas se bën pazar vëlla sot. Me 400 mijë lekë sa bleje, sa kilogram sheqer bleje kur kilogrami ka qenë 50 lekë? Dhe sot me 400 mijë lekë me rrogën e debatit të çmimit të sheqerit. Sa kilogram blen? Sa kilogram blen me 160 lekë? Nuk ka sens. Blen
tre herë e pak më pak. Po, mos marri mallrat veçë veç se mund të ketë një mall tjetër. Mall tjetër. Do një energji elektrike. Do një mall tjetër. Ilaçet. Energji elektrike. Do ilaçe. Mos u pishim. Do naftë. Ju do të bëni. Do frym, frym medikamente, do. Ekonomistët, gjitha, do cigare. Do cigare. Të gjitha, janë dashur më të shtrenjtësuara, të gjitha. Cigaren inshallah e kemi. Atë llogari b, mos më bë më llogari 3.97.2. Ne mund të kemi, ne mund të kemi debat, ne mund të kemi debat me njëri tjetrin. Zoti Bozo, ne mund të kemi debat me njëri tjetrin, nëse kemi rritje apo s'kemi rritje. Dëgjoj, ato që bëni ju. Ne mund të kemi debat me njëri tjetrin ekonomik, nuk kam bënë nëse kemi. Ato është sofizma ekonomik që ju. Ai, kjo që them unë, kjo që them unë pikë 100% më të them. O zoti ministër, ne mund të kemi debat me njëri tjetrin nëse kemi ditë apo s'kemi rritje. Do me bë leksion. Dhe që të jemi të paanshëm, totalisht paanshëm, nuk referohemi as instatit që sipas tyre manipulon shifrat, as instatit tyre se kanë një instat brenda selit tyre, po i referohemi një institucioni që është Fondi Monetar Ndërkombëtar, që nuk besoi unë që ka njëri që beson që e manipulon qoftë qeveria qoftë opozita. Lexoni deklaratën e fondit. Divergjenca e vetme e fondit, që nuk është e këtij viti, por është e disa viteve rresht, ka qenë mbi rritjen ekonomike të Shqipërisë. Pra fondi pranon se Shqipëria ka rritje ekonomike. Pranon gjithashtu që nuk ka qenë ndonjëherë, pranon që nuk ka qenë ndonjëherë në recesion në këto vite, kur gjithë rajoni Evropa kanë qenë në recesion. E para. Le t'i kthehemi historisë konsumit, megjithse në kur themi krizë, kuptojmë krizë ekonomike. Le t'i kthehemi çështjes konsumit. Ky është raporti i prillit të 2012-s. E kam këtu dhe të tërë referencën. Dhe çfarë thot? Që mesatarisht në periudhën 2009-2011, fuqia blerëse e shqiptarëve u rrit me 3.9%. Pra bledi, ajo e këtyre vendeve të rajonit me 1.3%. Jo, mesatarisht për 3 vite bashkë. Do të kishte qenë ulje e konsumit, në qoftë se kjo 3.9 do të ishte qoftë edhe -0.1%. Po nuk është e tillë. Tani këto janë të dhëna që nuk i nxjerr as zoti ministër, as ministria ime, i nxjerr Fondi Monetar Ndërkombëtar, i cili në vlerësimet e veta njihet që është një organizëm absolutisht shumë konservator. E them dhe një herë tjetër, po të lexoni deklaratën e Fondit Monetar Ndërkombëtar, merrni një arsyetim shumë të mirë se çfarë është ekonomia shqiptare, mbi çfarë bazash po ecën ajo. E para, thotë që ka rritje ekonomike. E dyta, thotë që ka një menaxhim shumë të mirë të financave publike. Sigurisht që tërheq vëmendjen për rrisjet e mundshme, sepse jetojmë në një situatë vërtet riskioze. Për sa kohë kriza në eurozonë nuk është zgjidhur, por kurrën e kurrës Fondi Monetar Ndërkombëtar në këto vite nuk ka thënë një herë. Përkundërzi, ka lavdëruar Shqipërinë si një vend e cili ka ndërmarrë reforma makroekonomike në kohën e duhur dhe vetëm bërja këtyre reformave mundsoi këtë rezultat. Ndryshe ne sot do ishim si gjithë vendet e tjera të rajonit. Çështja e çmimeve që ngriti zoti Ahmeti, cili çështja e çmimeve, rritjes së çmimeve, tek çmimet, tek çmimet, më fal, nuk kanë çfarë. Ju besoj që e keni parasysh që nuk mund të flasim për çmimin e sheqerit këtu, sa nuk ka. Ne flasim për çmimet e sportës. Ne flasim për çmimet e sportës. Ne çmimet e sportës. As vaja 300 indeksin e çmimeve. Indeksin e inflacionit, më falni. Japin indeksin e inflacionit. Si jemi nësi rajon. Kur vlerësohet fuqia blerëse, smontohet indeksi i inflacionit. Do të thotë para reale mbi çmime reale. Atere. Kjo do të thotë që un jam 3.9% më i pasur nga çka kam qenë vitet e tjera. Dhe kjo është historia dhe kjo është e vërteta. Ti nuk mund të marrësh sjelljen e një asortimenti. Për këtë arsye janë indekset botërore dhe indekset botërore thonë që shporta e këtyre mallrave është 300, sepse ne kemi nevojë për shumë gjëra. Lëvizja e çmimeve poshtë përpjet apo më jep ose indeksin inflacionit ose indeksin e deflacionit. Pra llogaritet në 300 mallrat e shportës. Kur llogaritet fuqia blerëse, zmontohet indeksi inflacionit. Pse? Sepse është rritje e çmimeve. Ky 3.9% që këtu është i zhveshur nga inflacioni. Kjo është e vërteta. Ne mund të diskutojmë gjithë ditën. Unë nuk kam monopolet vërtetës sipas tyre dhe anasjelltas, por besoj FMN duhet t'i japim kredit për atë që thotë. Më fal, është sepse ata kanë një problem tjetër. Shikoni, ju tingëllon normale që e sa ti vitesh që deklarojnë krizë. Kanë deklaruar krizë në vitin 2009, kur ekonomia shqiptare rritej me 7%. Kanë deklaruar krizë në vitin 2010, kur prapë rritjet ishin pozitive. Nuk është era parë që deklarohet krizë. Argumentet ku janë, sepse këtë duam të shohim. Dhe këtu jemi në nivel profesionalist, është të flasim argumente. Kriza në rajon është kjo grafik, sipas Bankës Botërore. Banka Botërore e muajit prill të këtij viti. Kjo është kriza e rajonit. Ja si kemi ecur ne dhe rajoni. Kjo me të ku që është rritja ekonomike e Shqipërisë, kjo është rritja e rajonit. Shikoni me fillimin e krizës, pas reformave të thella që ndërmorën në vitet 2006-2007. Në vitin 2008 bëhet diferenca.
dhe fillohet shkëputet Shqipëria nga rajoni. Shkoni çfarë termi pozitiv që krijoni këtu e keni qenë nga viti 2000. Kemi qenë në mesatarën e rajonit, duke ka përcyer një vit më lart, një vit më poshtë, por mesatarisht jemi rritur si rajoni. Shifri pas vitit 2008 rritjen si ka përcyer më njëherë. Në 7.7 në 2008 dhe në vijimsi. Në qovë se në vitin 2009 rajoni mesatarisht ra në 3.8 rani ekonomike kriza dhe vazhdoj pastaj me ritme të ulta, ne kemi vijuar të performojmë pozitivisht. Sigurisht kemi humbur ritme tona tradicional, nuk po thot njëri që ne poritemi si në periudën para krize. Dhe do të ishte absurd dhe të mendosh dhe të mohosh faktin që kjo krizë globale, që është ndruar në një ngjarje jashtëzakonisht tragjike për disa nga vendet periferike me ne, nuk ka impakte në Shqipëri. Jo, ne jemi ekonomi hapur. Por ne vazhdojmë të performojmë pozitivisht. Dhe çfarë duhet bërë? Hajde bisedojmë. Por atë që të janë duke thënë këta janë marrin vetëm slogane elektorale, pamflekte politike, kanë marrë nga shablone të ndryshme, marrin deklarojnë ditë për ditë se cilat nuk kanë lidhje me njëra tjetër. Beqa. Atëherë, nga çfarë u fol nga dy profesorë të majorantës dhe tashti, unë kam një lloj ndjeshmërie që më sa duket zoti Bote ka vendosur të mos merret me politikën e Shqipërisë që nga shtatori vitit ardhshëm, sepse ndoshta konkuron me ndonjë vend afër Mario Draghit, sepse foli për Europën, për botën, për vendet e rajonit, por për fatkeq nuk foli për Shqipërinë. Dhe për detyrën e tij si ministër financave. Këto profesorë që kështu që tregon diferencën e Shqipërisë me rajonin. Zoti ministri u tha sot shqiptarëve që sheqeri është bërë mall luksi. Po në fakt ashtu është bërë, se është bërë mall i shtrenjtë. Është bërë mall i shtrenjtë. Por në transportën me më shumë se 300 artikuj, më shumë se gjysma janë ushqime. Dhe aty është sheqeri, mielli, vaji, ujë i pishëm, energjia elektrike, perimet, shërbimi shëndetësor. Të gjitha këto janë shtrenjtuar ndjeshëm si pasojë e kujt? Politikave të gabuara ekonomike dhe siç thot Banka e Shqipërisë, cilat janë? E ndërhyrjeve të çmimeve të rregulluara. Pra edhe një herë, me shifra zyrtare, konsumi i familjeve në 6 milionin e parë është në rënje. Ndërkohë, nuk është e vërtetë se sapo e sqaruam. Ndërkohë, çfarë do të thotë konsum në rënje? Çfarë të doni, po nuk ka lidhje. Konsum në rënje do të thotë më pak kërkesë në ekonomi. Më pak mundësi për vende pune. Dhe kjo ka filluar të pasqyrohet realisht tek biznesi. Se në çfarë gjendje është biznesi? Në 4 muajt e fundit, prill, maj, qeshor, korrigush, pra u bën nga qytetarit dalim ke biznesi. Një sekond, u bën 5 muaj, po. Raportohet zyrtarisht që mas një tendence pozitive shumë vjeçare ka stopim dhe rënje të kredis. Këtë vit, nuk ka rënje në 8 muaj, bëdhe gojnë dhe shqipo, bëdhe gojnë bo, shiko portofolin e kredis, që është rënje në vlerë absolut. Nuk është rënje, rritjet me të rënje, rritja është rënje, o zotri, portofoli i kredis është në rënje në vlerë nominale, është raport i pakës shqipërisit që datës një, bëdhe shi, edhe mos dërrytu, mos dërrytu, barë, maja se ta e pjallu direkt, bas rënjes kredis, kemi në 8 muajt e parë, rënje të importit, makineri, pajisje, materiale ndërtimi, që do të thotë, rënje të kredis për sipërmarrjen, rënje importi makinerisë dhe pajisjes do të thotë ka tkurje të biznesit, nuk ka plan për të investuar, do të thotë nuk ka plan as për zhvillim ekonomik, as për vende të reja pune. Dhe sipas shërohet kjo, treguesi kryesor i zhvillimit tash po flas 7 vjeçar të ekonomisë shqiptare është që numri i punësuarve, qoftë zyrtarisht, është po ai që ka qenë në vitin 2005. 930 ca mijë. Po jo, më po. Numri i punësuarve zyrtarisht sipas instatit. Ndërkohë kemi një problem. Po ku janë zorë? Duhet të vazhdojmë, duhet të heqim dorë përfundimisht dhe të zgjedhim modelin e Maqedonisë, e cila hoqi dorë përfundimisht nga nocioni i papunësisë që siç e masim ne. Se nocioni i papunësisë ka dy elementë. Duhet të jesh i papunë dhe të shkosh ke zyra punës. Po. Po këtu nuk shkon njëri te zyra punës dhe ndërkohë popullësia fshatare, meqense ka tokë, babai nuk quhet e tillë. Por ky është problemi kryesor. Ne kemi në 7 vjet rritje zero të punësimit, ndërkohë që demografikisht brezat që hyn tregun e punës janë shumë më tepër se ata që o dalin pension o vdekin në moshë pune. Dhe Shqipëria ka në 10 vjet një specifik që quhet jobless growth, pra rritje pa punësim. Dhe ky është problemi kryesor që ka ekonomia shqiptare. Nuk ka punësim, nuk ka të ardhurat nga punësimi, nuk ka konsum dhe përpasoj nuk ka kërkesë në ekonomi që ndjehet tek biznesi. Dhe shifrat e raportojnë, zoti Bode i ka përdit shifrat zyrë dhe prandej ka filluar të bëj manipulime si që ka bërë dje dhe pardjen fletore zyrtare, datës 1 tetor dhe 2 tetor, në shkelje të hapur dhe të kushtetutës, sepse është në siklet dhe është siklet se s'ka nga t'ja mbaj, ose duhet vazhdoj të ndjek ISO-n e Saliut që ka rritje ekonomike,
se po dali kundra ka probleme të, ose duhet pranoj që ka dështuar administrimin fiskal. Pse? Sepse në 8 muajt e partë vitit, zyrtarisht, të ardhurat nga TVSH-ja, e cila është taksa të cilën zoti ministri ka më shumë për qef, se vë më shumë në ligjërinë e tij politikë dhe në parlament, është rritur në të ardhurat e saj 2.7% krahasuar 8 muaj me 8 muaj. Ndërkohë që inflacioni është 1.8, pra në 8 muaj rritja e TVSH-s është më pak se 1%. Për herë të parë pas 4 vjetësh nga hyrja e taksës 6, të vit tatim fitimi dhe përpasoj fitimi sipërmarrjeve është më i vogël në vlefë nominale, jo në përqindje ndaj rritjes së GDP-së. Një minutë s'ka mbaruar, se është shumë e thellë problematika. Dhe ndërkohë çfarë problemi kemi? Kemi që zoti ministër në vështirësi ka bllokuar shpenzimet publike. Ja ku është vendimi i datës 5 shtator. Pezullohen të gjitha shpenzimet publike. Dhe ndryshim nga vitet e tjera, nuk e jep më lejen Saliu në qeveri, po e jep Ridvanin në zyrë. Kështu do të vendimi i qeverisë, i botuar në fletore zyrtare par dje. Ndërkohë është detyruar këtë vit, në ndryshim nga vitet e tjera, nuk solli buxhet të rishikuar, po punoj prapë me akt normativ, sepse nuk ka më mundësi të përballoj asnjë lloj debati në parlament. Dhe kush është situata? Ja tha FMR-ja dje, shumë qartë dhe shumë thjesht. Ai ka dëgjuar FMR-ja. Zotri paguaj faturat që kanë në thesar prej shumë kohësh. Dhe një përgjigje të fundit për të kthyer te vitja ekonomike, më vjen mirë që zotrit i referohen FMR-s, por çfarë tha FMR-ja dje? FMR-ja tha, masi ka dhe ajo të dhënat e 9 mujorit, tha që rritja ekonomike është 0.5%, pra 6 herë më pak se që këmë ngull me kokë forci qeveria, dhe është 15 herë më pak, si pas FMR-s, se viti i lumtur i 2008. A ka mund të të flasim, tu flitet për punësimin, tani me qënë se ne kemi shifrat ndorë dhe këna shifrat zyrtare, ky është niveli i punësimit, ndoshta kamera mund të kapi, në Shqipëri, në vitin 2005, ka pasur gjithsej 931.000 të punësuar, paka shumë. Në qershor të vitit 2012, s'kemi marrë muajt e verës, sepse kam punësim sezonal dhe shifra ka bërë qenë më e lartë, kemi 1.072.000 të punësuar. Është, kjo është shifra zyrtare. Është manipulim zyrtar. Tashmë, por ka një shifrë tjetër që është edhe më interesante se sa shifra e punësimit. Kush është? Është numri i të papunëve afatgjatë. Kjo në nivelin e papunësisë, ashtu si matet papunësia, të papunët afatgjatë përbëjnë probleme më të madhe. Se të papunët mund të jenë dhe afat shkurtër, pra gjejnë vende pune, stabilizohen në punë, por kur janë afatgjatë, ata janë pothuajse të parikuperueshëm. Shikoni zonja dhe zotrinj, në vitin 2005, të papunët që Partia Socialiste la kur iku nga pushteti ishin 142.000 afatgjatë përbëjnë problemin kryesor të papunësisë. Të papunët afatgjatë sot janë 88.800. Kjo është, këto janë shifrat e vërteta. Ja përgjigjem pse? Nëse do të ishte e mundur dhe nëse nuk do të ishte, unë se di pse i referoni më instatit. Ju fare mirë mund të dilni dhe deklaroni që Shqipëria ka 1 milion pa punë. Siç është, siç e keni, atë thoni atë. Aq ka realisht. Lëreni instatin, mos u merrni me shifrat e instatit, ju lutem. Marrse janë shifrat e tua. Mba dhe të kundërshtoj me shifrat e tua. Mba versionin tënd zyrtar që Shqipëria ka 1 milion pa punë, se kshu je shumë i besueshëm për të gjithë ata që janë këtu. 1 milion pa punë. Je shumë i besueshëm. Ti do të kryesh 1 milion pa punë. Gjithë ata që janë këtu. Po ta shpjegoj. Si pas tabelë, çoj mund ta them tabelë 1 për 1. 1 milion shqiptar nuk punojnë sot. Jetojnë në Shqipëri dhe janë pa punë. Nuk shkojnë në zyrat e punës se s'kan besim ke zyrat e punës. Si ja se e shkruajmë, ma thuaj pak se dalin 1 milion pa punës. Si? Atë janë sapi që qikove shumë. Nuk dalin njerëz të gjallë. Atëherë fillojmë. Këta janë me çfarë popullsie? Dhe erdhe që qikove. Përfaqësues majorancë, me çfarë popullsie do ta bëjmë me sapin? Po ne mos fësosh pyetë përgjigje, jepi shifrat atëherë. Atëherë po. Popullsia 3.2 milion banor. 3.2 milion banor. 3.2 popullsia. Milion banor. Po, 3.2 milion kuptoj. Po. Fëmijë parashkollor. Po, sa janë? 190.000. Parashkollor. Parashkollor. Nga 0 deri në 6 vjeç. 190.000 nga 0 në 6 vjeç. Po. Nga klasa e parë në klasë 12. Po. 402.000 dhe 120.000, 540.000. 540.000. Pra 402.000 janë nga një në klasë 9, nga 10 në 12 në 90 të tjerë. 540.000 shkollë. Shkollë. 420.000 pensionist pleqëria. 420.000 pensionist. Pleqëria. 100.000 invalid pune dhe persona me aftësitë kufizuar. 100.000, pse ka shumë invalid kemi ne? Invalid pune dhe persona me aftësitë kufizuar. I kanë qikë të ullë të shifrat, janë 138. Po, ja, ju pësë të pasaj. Jo, bëj 120, dhe shëta thotë ministri. Po, aqë janë, këtë shifre ditë, mënë sa janë. Në regu, pasaj po.
Pas kësaj kemi të punësuar në sektorin publik, si pas qeverisë, 420.000. Më kjo është si pas jush, nuk është si pas qeverisë. Të janë shifrat që po jepë një ju këtu. Do në zirë një milion pa punë, janë shifrat tuaj e qeverisë. Ka të shikoj 420.000, e keni në statë, ato që le dzohë. Po jo më të lutëm baju referencës të ndë, ato 420.000. Mos më kërok të esës. Sektorin publik punësuar. Jo, jo, sektorin urban, jo publik. Urban, po. Pra të punësuar, të vetë punësuar, të punësuar në privat, të punësuar në shtetë, të punësuar në dërmarë republikë, 420.000. Të vetë punësuar në fshat, 190.000. 190.000, kur janë 400.000 ferma në fshat. Por Ridvan, bërem bledhe ishte shumë para të javës. Ato që pagojnë, që pagojnë kontributë. Bërem bledhe ishte shumë para të javës. Këta thuan, kush pagojnë, ta themë shifrën, ja. 190.000 thotë në fshat. Të ndimoj dikush që të bëjë aritmetikën dhe të bëjë diferencën. Kam qenë i mirë. Po bëjë vetë atëre. 190.000, 520.000 bëjnë 730.000. 730.000. 1.170.000. 1.310.000. 1.750.000. 750.000. Edhe dalin rreth 2 milion. 2 milion. 9 kamiona ndar për 3 batalione. Tjerët janë pa punë. Zoti, 9 kamiona ndar për 3 batalione. Tani, për bujqësinë, këta thonë vetëm ata që paguajnë kontributë sigurimi shoqërore. Po. Në fakt, në fshat, nuk paguajnë të gjithë ata që punojnë dhe banojnë, nuk paguajnë kontributët sigurimi shoqërore. Dhe të gjithë ata këta i quajnë pa punë. Po nuk punojnë, Ridvan. A i ke 60.000 familje ndihmë ekonomike në fshat? Se jep ndihmë ekonomike? Familjet e ndihmë ekonomike është tjetër histori. Se nuk punon. Jo, nuk punon. Se nuk kanë çfarë të jetojë. Nuk ka studentë. Ka të ardhur nga puna në Bujqësi, prandaj jep ndihmë ekonomike. Atyre që kanë pak tokë dhe kanë rënë dakord që t'i japin apo jo. Jo, fal, ti merruar studentët e lartë. Po, pra. 150.000. Në rastin e kryeministit, ne kemi 120, ai thotë 150 kryeministri. Kemi dhe studentët. Inflacionist. 150. Tani, po. Domethënë, po merrni me defter 1 milion, po. Do mi, po. Ja 1.040.000 janë zbritur nga 700.000 tani dolë. 1.040.000 janë vendi pa punë. Po themun në fshat që janë nga 890, i thotë këy 190, 700.000 në fshatit, e del kjo shifër që ne kemi këtu që është. Po sa të merrem ne me Çiçikov? Që do thotë, që do thotë në fshat. Unë ftoj, të shikoni këtë grafik. Ky është grafiku i Bankës Botërore, lidhur me nivelin e papunësisë në rajon. Ka vlerë më Ridvan. Kjo këtu lart. Ridvan. Është mesatarja e rajonit. Është gjynat, fallojmë ti gënjejmë shqiptarët tani. Me ata që shkojnë në zyrën e punës, nuk shkojnë në zyrën e punës. Është Shqipëria këtu me të kuqe flamurit. Nuk shkojnë në zyrën e punës. Kush është? Po. Jan dy gjëra. Jo vetëm që kemi pasur një nivel më të ulët papunësie në krahasim me vendet e tjera. Po s'ka vlerë ai tregues për Ridvan. Por ajo që është më themelorja dhe që e thotë dhe Komisioni Evropian në raportin e fundit të Komisionit Evropian ku thuhet i vetmi vend në rajon që gjatë kësaj periudhe ka ruajtur ka vijuar të ulë niveli i papunësisë. Shikoni këtu. Që nga viti 2009, edhe pse ka filluar dhe ka perceptuar kriza në gjithë rajonin. Po ja lexon çat shkruan instatet tash po total me shqiptar. Ne nga 13 çfarë raportet zgjer BE. Jo, vazhdojmë me raportet e mujorit publikon vetë. Papunësis, kurse këtu kemi rajonin i cili për shkaqet dhe dijen që ndodhive këtyre ka një rritje të nivelit papunësisë që ka rritur tani në nivelin 21%. Kjo është statistika që prodhon Banka Botërore. Gjithë forca e punës, Çiçikovi të lënë mes rrugës për sa. Mund të them diçka? Kjo është e vërtetë, kjo është Banka Botërore. Si? Të lutem, gjithë forca e punës në Shqipëri është rreth 1.200.000. Po të ishim me 1 milion. Gjithë forca e punës është 1.200.000. 1 milion afërsisht të gjithë të tërë të marr bashk. 1 milion afërsisht 1 milion mosh pune. Pra ata që për llogaritën. Po të ishim me 1 milion papunësi, sot niveli i papunësisë në Shqipëri do të ishte 85%. Kjo është statistika dhe kjo është statistika që mbrojnë zotrit, sepse s'ka mundësi tjetër. Dhe a ka mundësi se vërtet supozojmë një çast që ne po manipulojmë, supozojmë. Po a ka mundësi të pranohet nga BE-ja, nga FMN-ja, nga Banka Botërore, në të gjithë raportet e tyre që të manipulohet shifra e papunësisë nga 85% në 13%? A ka mundësi që të pranohet për vite të tëra? Se sipas, më fal, a bie një minutë, a bie dakord sipas që i papun quhet ai që troket zyrën e punës. Unë nuk merrem dot me statistikën tuaj. Jo, me këtë përkufizim. Unë nuk merrem dot me përkufizimin që i papun zyrtarisht quhet ai që troket zyrën e punës. Është kjo apo jo? Është e pamundur. A mund të përgjigjesh atë pyetje? Ky është thelbi i debatit. Do të jemi rast unikal që kemi gënjur gjithë botën me 70% rritje papunësie ose zvoglim punësie, ku diun si doni qoni. Nuk mund të merremi dot me këtë statistikë. Se sikur e kaloi këtë fjalë apo jo. Lutem. Atëherë, nëse ju flisni për statistika punësimi, zoti ministër, po në fakt edhe për qytetarët, për qenë të sinqert, jo vetëm teknikisht. Kur ka rritje ekonomike,
ka një ligj që ju e dini shumë mirë, për 1% rritje ekonomike, do duhet të rritet punësimi në 2%. Më fal, një sekondë, a mund të shpjegosh ligjin? Jo, të lutem. Ku e ke? Ky është ligj apo teori e para njëherë, më fal. Është teori apo ligj? Është ligj empirik. Jo, po ç'është ligj empirik po ku? Madje i mbrojtur dhe nga Bernake. Lexo. Lexo emrin. Lexo emrin nga Bernake është përpunuar së fundi. Di çfarë bani vetë? Jemë një moment. Po një moment. Jo, aritmetikë. O zotrin, çfarë ju vjen keq që ju nuk keni program? Ore, çfarë ju vjen keq? Do vjen program. Programi ju ka zënë dridhma. O zotrin, në kërkim të argumentave. O zotrin ministër. Bëni buda o zotrin ministër, ka mundësi që të mos flasë buda ti. Si mund të thuash ti? Ligje ekonomike. Me punësimin ka një korrelacion si në Amerikë dhe në Shqipëri. Patjetër. Jo, morçe. Varet nga ai që nuk ka pse, sepse ti e ke rritjen jo cilësore. Ti e ke, po pikërisht më, nuk ka lidhje, shumë mirë the. Nuk ka lidhje teknologjike të funksionon atë. A ka mundësi të punësh lidhje ka? O zoti ministër, unë të ndëryj kur flet? Po ti më zotri të ndëryjon? A ka mundësi të respektosh mbrapsh? Ka një gjë, po më nuk është ashtu. Nuk ka korrelacion drejt për drejt. Pse? Se rritja në Evropë ose rritja në Amerikë është cilësore. Kjo nuk është rritje cilësore. Shikohati këtu. Ti e ke me statistik, me institut. Për ligj. A mundesh? Ju folet për ligj. Po, po, fali, një sekondë. Po, lexoj, po një moment, do të debat me mua. Me nderimin më të madh. Do të ta dërgoj me nderimin më të madh për çfarë po thoni. Tani është ligj apo teori, sepse është ligj empirik i verifikuar dhe i përpunuar tek Bernake. Është empirik. Ç'është ky ligj empirik? Po ikmë lexoj. Po ikmë lexoj se të mësoj ti unë. Pra, kemi një rritje ekonomike sipas Institutit Statistikës dhe nuk kemi rritje punësimi. Ç'a ekonomi është kjo? Çfarë ekonomi është kjo që u rrit ka ekonomikisht, por në fakt nuk rritet, nuk ulet papunësia, nuk rritet punësimi. Ja urdhëro Institutit Statistikës. Urdhëro. Ja çfarë ke këtu? Në vitin 2000 e ke pasur shkallën e pjesëmarrjes në forcat e punës 62.2%. Pra ka qenë një pjesëmarrje shumë e lashtë, më fal Ilir. Lutem. Sot e ke shumë pak. E ke 48.9% Institutit Statistikës. Fol kur të mbaroj unë, të lutem, se e shoh që i padurur. Shkalla e punësimit. Nga 55.1 në 2000. Sa që dëgjoj gjëra që ndrojnë kështu bëhen, nuk kam çikoj. Nga 55.1 në 2000 në 42.3 në 2010. Ndërsa papunësia e ke 13.6, 13.5. Si çfarë është kjo rritje ekonomike? Rritja ekonomike ta tregoj, do ta dërgoj edhe këtë me email se s'kam, po unë kam. Jo, jo, të shpjegoj këtu, shpjegoj. Po nuk e kam me ti. Si më të gjithë bota pa punë. Ty sa të duash ta shpjegoj. Ju e masi ndryshe me apo nuk do ta kuptosh, ta kuptosh në mënyrën tënde. Ore, që në çastin që vini dhe thoni ka 1 milion pa punë, ju dalni me ne. A mund të thuash djalit të pushoj? E masni ndryshe me apo me një koncept tjetër. Folëm për krizën. Dhe ministri u justifikua me krizën globale. Jo, më jo, nuk është krizë globale. Kjo është kriza e një qeverisje të dështuar. Kjo krizë është dhurat e kësaj qeverisje. Doni t'ja u marrë dhe teknikisht shkurt fare për ta kuptuar qytetari? Fare, fare, thjesht. Po, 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 kemi dyja shqiptare ka punuar keq. Një moment, një moment. Ne ka votuar në krizë. Shumë keq. Po kush e hakte? Po pushoj një sekond. Po kush e hakte? O zoti mi, pushoj një sekond. Po sa shikon ata gjithë Evropa në krizë. Një sekond, mos nditoha dhe kthe umbra. Nuk dëgjuan dje fotën. Kthe umbra, pa valla keq. Qeveria po ju ka dy elementë të rritjes ekonomike që janë të qëndrueshme. Që janë kërkesa e jashtme dhe kërkesa e brendshme. Që do të thotë, ajo që konsumojnë shqiptarët është kërkesa e brendshme, ato që folën për konsumin dhe ajo që blejnë të huajt nga ne pra eksporti. Duhet t'ia tregoj qytetarëve shqiptar. E di çfarë thotë? Themi shifra. Raporti, e di çfarë thotë? Dhe raporti Bankës së Shqipërisë që eksporti nuk është se e ka dëmtuar Shqipërinë, se eksporti vazhdon. Përsëri ka element dhe rritje. Pra, kërkesa e jashtme, me që thotë ministri është krizë globale, nuk ekziston ose është në efektet e veta minimale. Atëherë pse ka rënje? Ka rënje sepse ka rënë kërkesa e brendshme. Pse bie kërkesa e brendshme? Kërkesa e brendshme bie sepse nuk ka punësim, rriten çmimet, ka inefektivitet administrate, ka korrupsion dhe keq menaxhim qeveritar. A doni një tjetër? Po, doni një tjetër? Kam një deklaratë, jo, një moment, po një moment s'është rëndësishme. Ne shifrave të lutem se kjo. Kam një deklaratë shumë interesante, po ja sjell ministrit, që është nga dhoma amerikane e tregtisë. E di çfarë i kërkon ministrit financave? I kërkon, zoti minister, mere ata administrat tatimore e cila po shkatron biznesin dhe i thuj të largoj duart nga fyty i biznesit, sepse nuk arim dot
të marim frym, nuk arim do të punojmë. Të lutem tani, se kjo është kaset. Ju përfundimisht thot, doni të mbushni bugjetin me gjoba. Me gjoba e ke deklaratën, e ka me vete do t'a japë. Vazhdojmë më fatë, që e një moment. Vazhdojmë më tesë. Ne ju thimi që... Po një moment se do t'i ledzoj, a i zuri deklaratën e FMN-së. Po nuk e zura, me e tregova, nuk e zura. Nuk ledzova. Kam deklaratën. Kam deklaratën. Po, tani të lutem, unë nuk lexova, unë e tregova. Kam deklaratën. Referoj shifra, mos ta lexova aty. Deklaratën, e kam. Deklarata e FMN-s, emisionit e fundit, thot: rritja pritet të ngadalësohet në 0.5% thot në 2012-ën. E tham disa herë më pak se çka keni deklaruar. Si disa herë më pak, ma bëni pjesëtimin ju lutem? E do pjesëtimin ti. Po bëni pjesëtimin sa herë më pak. 5 më pak se viti më i mirë. Po nëse rritja do thoshte FMN-a 0, 5 më pak. 3-0 do dilte infinit. Vazdojmë. Po çan këto pjesëtime që bëni. Ndërsa kërkesa vendi, kërkesa vendase pra konsumi i shqiptarëve do të vazhdoj thot, do të ngadalso, do të filloj thot shumë ngadal të marr vete. Kupton çfarë thot? Rrisjet ndaj këtij parashikimi janë më shumë në anën negative. Pra, tani FMN-ja thot, ju referuam fondit monetar ndërkombëtar. Qeveri shqiptare, kujdes, jetë duke që managjuar, tendencat janë negative dhe e ardhmja duket negative. Vazhdojmë më lartë. Ja, prit, ajo, borgji i lartë publik, një minut, një minut, një minut, bat të rezike makroekonomike dhe fiskale. Ajo që në shqetsoni të pikë, adresohet, ajo që në shqetsoni të pikë, ajo që në shqetsoni të pikë, një minut, nuk është çështja, nuk është çështja që mendoj profesori i Partisë Socialiste, kjo nuk ka të bëjë me ne. Ajo që në shqetsoni të pikë është ky nivel debati. Ne duhet i referohemi shifrave dhe duhet i referohemi fakteve. Dhe ndërsa nuk mund bijem dakord për diçka që sipas tyre del nga qeveria, do i referohemi institucioneve ndërkombëtare. Institucionet ndërkombëtare, të tëra, ministri përmendi vetëm FMN-n dhe FMN-ja këtu. Mund t'ju kujtoj diçka tjetër shumë interesante. Vlerësimin e Moody's dhe Standard & Poor's. Janë kompanitë më të rëndësishme në botë që vlerësojnë ekonominë e një vendi, të cilat në mënyrë frekuente për 4 vite rresht e kanë vlerësuar Shqipërinë si ekonomi stabël me qëndrueshmëri. Jan po këto dy kompani që kanë ulur vlerësimin e kredisë për gjithë vendet e rajonit, për treqëregun e vendeve të Bashkimit Evropian, edhe për Shtetet e Bashkuara. Moody's ka vlerësuar edhe kreditin për Shtetet e Bashkuara. Ky është një fakt tjetër që vërteton më së miri që stabilimenti, themelet makroekonomike të këtij vendi janë shumë të shëndosha. Jo vetëm janë të shëndosha, por dhe prirjet pavarësisht niveleve të grisës, qoftë në eurozonë, qoftë më tutje, qoftë edhe efekteve në rajon, nuk do të mundin të paktën për një periudhë një vjeçare ta nxjerrin ekonominë shqiptare nga kriza. Kjo është e vërteta dhe këtë e thon raportet ndërkombëtare. Bëj thirrje edhe një herë, ti përmbajmë fakteve, për hir të vërtetës, për hir të njerëzve që na ndjekin. Ti përmbajmë statistikave. Ti përmbajmë gjërave të vërteta. Nëse këtu vihet me diskutime sa lëvizit çmimi i sheqerit, se edhe se si lëvizin ato shifrat. Nëse doni të bëni një raport të shkurtër lidhur me rritjen, foli shumë sikisht argumente. Burimet e rritjes, sepse këtu abuzohet me një gjë. Është e vërtet, unë atë që e kam thënë dhe e them po e ripërsërit. Domethënë ne kemi në humbur rritmet e rritjes. Nëse rritet, domethënë kemi humbur rritmet e rritjes. Domethënë, nëse shtoheshim vit për vit, pasuroheshim me 7%, me 6%, tani jemi me 3%, me 2%. Kemi humbur rritmet e rritjes sonë. Nuk bëhet fjalë për krizë, nëse të tjerë janë në rënje. Për çfarë arsye kemi humbur rritmet? Për një sër arsyesh. Dhe unë do të po i them arsyet kryesisht lidhen me zhvillimet e krizës në eurozonë. Ekonomia nuk është një ekonomi e mbyllur. Nuk jemi si kohën e qoftë largut që kërsej heve edhim vallën gojën e ujkut. Sigurisht ne komunikojmë me këtë botë me të gjitha llojet dhe me të gjitha mënyrat. Po kush është kryesorja? Kur bëjmë krahasime me veten për të nxjerrë konkluzione edhe për mënyrën e qeverisjes, edhe për politikat fiskale, edhe për politikat monetare, edhe për perspektivat tona, do të krahasojmë me dikë. Se po folim me Eterin, me Çishikov, pastaj kjo nuk ka asnjë lloj vlere. Ne do të krahasojmë me rajonin. Dhe po marrim vetëm burimet e rritjes. Ne kemi thënë që ka rritje ekonomia, sepse ekonomia që të rritet duhet që ose të hash të konsumosh këtu brenda vendit, ose të nxjerrësh të eksportosh. Dhe për konsumin e thashë që është rritje 5.7% si 6 milionë. Ja ku i kini... 5.7, 3.9. Një minut, është tjetër gjallë që ishte 3.9. Këtu kini eksportet, dinamika eksporteve. Sa është rajoni dhe sa është Shqipëria? Kemi qenë në rritmet më të larta, këto janë rritmet mesatare të eksporteve vit me vit. Dhe për mesatarisht në periodën 2009-2011, ne jemi vendi që kemi gati 10% eksporte shtim vit për vit. Pra, ky është një burim i rritjes ekonomisë shqiptare.
Së dyti. Një minutë. Pra, ja odi fajn. Një minutë. Jo më, jo për ta thënë atë që thua ti, po bien, po bien, po të mënim këtë. Tani kërkesa e huaj nuk është kak. Pra së kriza globale. Ky është burim është fëmëneja. Po. Ktu është fëmëneja. Ja këtu krahasohet me rajonin, ë? Ktu janë qeveritë e rajonit, këtu qeveria shqiptare. Vim këtu tek e dyta. Një nga treguesit që është më brillant. Dhe çka të bëjë me performancën e qeverisë, atë që tha Fondi Monetar. Dhe çka të bëjë me politikat fiskale dhe monetare që ndjek qeveria. Dhe çka të bëjë me investitorët e huaj. Shifni çfarë shifra. Ja ku e keni pasur në periudhën 2000-2008. Mesatare e rajonit ka qenë 6.6% të prodhimit të brendshëm bruto investimet huaja direkte në vendet e tyre. Shqipëria ka pasur 4.5. Pra dukshëm nën nivelin e rajonit ka të rrequr investime në ekonomi, investime direkte, investime nga privatët. Dhe jo nga privatizimi, por investime me paratë cila direkte investuara në Shqipëri. Në këtë periud, pra, një sa në rajon është investuar mesatarisht në vit, 6.6% e GDP-së në periud 2000-2008, dhe në Shqipëri ka qenë 4.5%. Rritje. Shkoni që ndodhë në periudën e krizës me këtë qeverit keqe që ka menaxhuar në Shqipëri. Me politikat, ma taksën e shesht dhe me politikat për dujnë biznes dhe për gjithë gjërat e tjera. Mesatare e rajonit është 7%. Dakor? Vazhdojnë rajonin ban një normë të lartë. Shqipëria, 8.3% mesatarisht. Kemi një dyfishim të investimeve të uja direkte në Shqipëri. Dhe kjo do të thotë politik eficiente, fiskale dhe monetare. Të marë faktorin tjetër. Një minutë. Rritja, pak më parë folën për depozitat dhe për kredit këta, që nuk ku shkojnë atë me që kemi rritje ekonomike ku venë, që të nuk është rritur konsumi. Sigurisht, në periuda krize shqiptarë dhe vëndet e tjera, e kanë idenë që të kursejmë për i ditë më të keqë e zdisë ndotë, se shqiptarët janë në kontakt me që po ndotë me familje të tjure në Itali dhe në Greqi. Shko që ka ndotë? Këtu është periuda, këtu janë depozitat në këto vitet e krizës dhe këtu janë kredit. Mesatarja e depozitave të rritura në rajon është 5%. Në Shqipëri janë rritur 10% mesatarisht në vit. Pra kursimet e qytetarëve që i futin në banka, mesatarisht 10% në vit janë rritur në Shqipëri. Kursimet e qytetarëve për t'i mbajtur për një ditë më të keqe. Rajoni i ka 5%. Shikojmë tani kredit, që thoni juve tani, këto para janë kredituar. Ju thoni që s'ka kredit më, ka rënë niveli kredis. Ja, zotri, burimi është raporti i Fondit Monetar Ndërkombëtar. Shikojnë këtu. Krediti mesatarisht në rajon është 6.8% e rritja mesatare vjetore, kurse Shqipëria e ka 13.6% nivelin e kreditimit. Kjo është një tregus tjetër që ka të bëjë me sa investohet në Shqipëri, se kanë rënë investime thënë. Veç këtyre kreditimi thënë, kanë rënë investime për tokë. Nuk investohet njëri në Shqipëri. Ja ku kemi periudat dhe për të parë dinamikën. Që ka ndodhur? Sepse këtu bëhet gjithë këtë krizë dhe këtë probleme krijojnë këta në mendjen e tyre përpara, mundojnë të shpikin argument, mbjellin aty në bonë e PS-së, është ky dhe ky është raporti i Fondit Monetar Ndërkombëtar, është raporti i ekonomisë botërore prill 2012. Çfarë thotë në analizën e tij? Dhe ka marr periudha 2000-2004, kush ka qenë niveli i investimeve totale që bëhen në ekonominë shqiptare në një vit? Investime publike por plus investime private, të brendshme dhe të huaja, që thonë ne. Mesatare rajonit, ne gjithmonë kemi qenë mbi mesatare në rajonit, si shikoni. Ka qenë 21, ka qenë 27, ka ardhur në rritje. 30% e kemi pasur periudhën më të mirë që kemi qenë 2005-2008, investime që bënim në ekonomi, për shkak se mbanim dhe një normë të lartë investime publike. Kemi mbajtur 10% investime publike. Po të ishë investime publike, shkojta një ku jemi. Në mesatare rajonit është 22.7 dhe Shqipëria është 26.6% e prodhimit të brendshëm bruto. Pra, ende jemi një vënd me investime të forta publike në ekonomi. Do me thënë, më shumë se një të katërtën, më shumë se një të katërtën e prodhimit që realizojmë në një vit, e reinvestojmë në biznes, në ekonomi, për të shtuar biznesin, për të zgjeruar biznesin dhe për të punësuar me këtë punësojnë shqiptarët. Me këtë rritje, 26% në vit të investimeve kapitale që ka vendi. Jo publike, po edhe private. Atëhere, këto janë shifrat e Fondit Monetar Ndërkombëtar. Që shikov mund të bëjnë shifrat tjera se i sajojnë aty në oporë. Ju kërkuat që të shtoj vetëm një biset të komunikushëm me publikun. Zoti Minister u këthyë prapë në prirën e ti për të punuar në për Europë,
s'ka asgjë të keq. Jo, më jo, këto janë konsideratat e botës për Shqipërinë dhe për ekonominë shqiptare. Shqiptarëve, ju doni problemet që ata kanë sot. Unë duhet t'i kthejmë edhe një herë papunësisë, Çiçikovit, vazhdo me Çiçikovin. Është e vërtetë që ka një normë zyrtare papunësie, të cilën nuk jam gjetur ta kontestoj. Por po e përsëris për të gjithë shqiptarët. Papunësia zyrtare matet në gjithë botën, ky është për kufizimin, në një mënyrë të tillë. Sa njerëz shkojnë dhe trokasin në zyrat e punësimit për kërkuar punë. Në Shqipëri kjo gjë është zero. Si zero? Sepse askërkush nuk ka besim të gjej punë. Po ti ishte zero kjo, do kishim zero papunësi. Nëse do të merrim shifrën 13%, çfarë do të thotë kjo? Kjo do thotë shumë thjesht që në 8 shqiptar vetëm një ishi pa punë. Që do të thotë, për gjitha që janë këtu, në mëngjes, kur qohë në mëngjes, nga gjithë palati, vetëm njërin shpi, 7 tjerët shkojnë me vrapë se kanë punë, ndërkohë që nuk është kjo realiteti shqiptar. Dhe norma më normale, që matët është ajo që kolegu ima Meta e prezentoj, është shkala e zënjes në punë, pra raporti, sa njerës punojnë, kundrejt njerëzve në moshë pune. Dhe ky është një raport që sipas shifrave zyrtare vjen duke u përkeqësuar. Dhe kjo konfirmohet dhe nga ndërkombëtar. Po jep për kufizim tjetër të papunësisë. Zoti ministër, ky është për kufizim i ri papunësisë. Që në fakt bëri autogol sepse mbështeti po i papunësisë për papunësi. E kolegu Tim Ahmetaj, çfarë tha kolegu Tim Ahmetaj me shifra dhe me tabela dhe me për kufizim ndërkombëtar. Kërkesa e huaj është zvogëluar, por nuk ka rënë. Atëherë pse jemi minus? I bie këtë rënë pjesa e brendshme. Dhe kjo është e vërteta. Je minus, mëse po ti po ti je minus po. Tremion e parë, ai ishte minus 0.2. Ore, në tremion e parë që dha eksportet të rëndë. Kjo është e fundit zyrtare që kemi. Në tremion e parë ishte i bllokuar për të vazhduar. Në tremionin e parë eksportet i kemi pasur thuajse zero ose u bllokuan gjithë rrugët nga Bora. Ne nuk eksportojmë me avion orti tani. Të dështuara ekonomike të 7 viteve. Po. Është modeli dështuar ekonomik i zgjedhur. Janë politikat e dështuara dhe vit pas viti orientim i zhvillim ekonomik në tregje monopoliste dhe në klient të mirëfill të oborit të pushtetit. Dhe shenja më e mirë që tregon dështimin e modelit ekonomik dhe politikave ekonomike është ky dokument zyrtar i Ministrisë së Ekonomisë, Tregtisë dhe Energjetikës i datës 10 shtator 2012, i cili thotë se të teta parqet industriale, të trumbetuara dhe të stërë trumbetuara nga Sali Berisha në mënyrë skandaloze, ditë parë duke lodhur shqiptarët, janë sot me asnjë gozhë të filluar. Dhe marë, parkun industrial të Koplikut, janë premtuar me përgjigje zyrtare nga ministria, që ke këto gjëra, po që janë këto gjëra që vënë punë. Ju parkun industrial do flasësh për ekonominë, do flasësh për parkun. Ne kemi argument për industrial elektoral për ekonominë. Nëse di vënë dhe punë. Po çfarë thuani? Ky është dokument zyrtar i sjell. Jo po merr një dyqan që po çfarë do të thonë nga administrata punonë jep se kompleksion për 7 vjet. Dhe prandaj përpiqet të ndërhyj. Se ky është modeli i dështuar ekonomik i qeverisë Sali Berishës. Unë do të lë gjithë ditën të japësh argumente të tilla, por nuk ka sens të japësh argumente. Ka ndodhur që këtë vit Forumi Ekonomik Botror e nxori lakuriç ekonomik shqiptare. U tha që si më thuaj indeksi i konkurueshmërisë ra vetëm për një vit me 11 pikë dhe ku bëri një renditje të përgjithshme të arsyeve pse jemi keq në konkurueshmëri dhe thotë ky indeks është çdo vit dhe analizon 124 vende. Për të drejtat e pronësisë, jemi në vendin e 129 nga 124. Në pavarësinë gjyqësorit, jemi në vendin e 121 nga 124. Për krimin organizuar, jemi në vendin e 99. Për pagesat pa rregulla dhe rushfete, jemi në vendin e 84. Për favorizim në vendimet zyrtarëve, jemi në vendin e 84. Kostot biznesit si shkak i krimit dhe dhunës, në vendin 80. Besimi tek shërbimet policore, 77. Besimi tek politikanët 75, transparenca e politikë bërjes 67. Të gjitha këto janë faktor që politikanët pas kemi më mirë. E kanë quar më keq ekonominë shqiptare dhe ndërkohë, po këto biznese thonë që kush janë problemet që kanë këta sot? I pari, aksesin financim. Pse? Sepse kredia është shtrënguar dhe është shtrejtuar. Pse është shtrënguar dhe është shtrejtuar? Sepse portofoli i kredive të këqija ka rritur në 22% të totalit të kredive, nga 2% që ishte në 2005, dhe ka ardhur për fajt të këtij zotërie që është këtu.
që ka prej 4 vjetësh, që si përmarës dhe punë publike, i gënjen dhe i mashtronë, si që gënjo 10 djenë në konferenze për shtyp, dhe i ka borç 130 milion dolar. Qëfar janë këta? Ta janë si përmarës që lidhen kontrata me qeverin, këta u kërkuan të i barojnë punët sa më shpet, që të kishin kontrata tjera që të pristin shrita elektoral, si që bën dhe skandalin më të madhë që i të mëruan në Austriakët, ku reshtuan 9 vetë para një ave për të prej shrita nashtë, se këshu janë bërë, si autobuzi kuqit dhe për prejrje shrita elektoral, dhe qëfar bënë? Ju referuar raportet, tani të flasim për raportet, se është më mirë të flasim. Kredia me probleme, pse është rritur? Se kjo nuk i paguan, ata kanë marrë me kredi, bankat me një kontratë qeveritare që uajnë sigurt dhanë kredi, dhe sot ku jemi? Kredit, thash, kanë arritur 22%, po në terma real janë mbi 1.1 miliard dolar deri në fund korrikut, se shifra dhe gushtit ende nuk janë publike zyrtarisht, dhe kjo ka sjellë. Bankat e nivelit 2 duhet të provizionojnë, që do të thotë rrisin shpenzimet. Kushtet e kredis janë shtrënguar, kredia është shtrejtuar, dhe përpasoj, në vleft absolute, portofoli i kredis, nga prilli e këtej, u raportua dhe sot zyrtarisht në media, është në rënje. Kjo do të thotë, më pak mundësi për zhvillim. Në rënje apo në rritje? Në rënje, në vleft absolute, portofoli i kredis. Portofoli i kredis është shtrejtuar me 8.3%. Ju lutem, të lutem mos jep shifra që nuk shifrat të ishin sot publike. A ka mundësi ti të referohesh nuk ka mbaruar, Blendi? Atëra. Jo, nuk ka mbaruar. Flasim folën gjatë të dy. Nuk ka mbaruar. Nuk ka mbaruar. Dakor. Kjo është situata sot. Dhe çfarë ndodh? Ndodh që i zënë në siklet, ministri i financave detyrohet të shkel hapur kushtetutën. Jo, më jo. Po. Zoti Bode, në datën 13 shtator është miratuar ligji për taksat kombëtare në parlament, ndryshimi i fundit. Besoj se e dini që çdo ligj do kohën e tij për të hyrë në fuqi. Blendi, të lutem vëmendje për të treguar shqiptarëve çfarë ka ndodhur ditën e hënë në Shqipëri. Ditën e hënë, Bujar Nishani ka dekretuar një ligj. Atë ditë ka shkuar për botim fletore zyrtare. Atë ditë ka dalë nga fletore zyrtare. Atë ditë ka hyrë në fuqi ligji, që ligjet financiare duhet të kenë 15 kohë nga botimi i njëfër njerëzit. Po atë ditë, zoti ministri ka miratuar udhëzimin në zbatim të ligjit, dhe po atë ditë udhëzimi ka hyrë në fuqi, dhe po të hënën, normalisht, inspektorët tatimor filluan të kërkojnë zbatimin e ligjit. Kjo është klima e terrorit në cilën është biznesi. Po ç'klim terrori? Foli kolegu im. Ai ligji ti referohesh ka raportuar zyrtarisht diskutuar me nga dhoma amerikane tregtis. Zotria aty ka qenë prezent në mbledhje, po ka pikë të thotë çfarë është. Ne nuk ka një vit që diskutohet me grupet e interesit. E hapur e kushtuar, të lutem. Jeni klientelist. Je ke zotri. Ne flasim zotri, ju jeni klientelist. Të lutem. Ti ke ardhur sot këtu në emër të klientit tënd. Jo, më jo, kjo është fletore zyrtare. Dhe në emër të klientit nuk mund të bësh kaos. Nuk e ke humbur vetë në fillim. Që un jam klient, sepse absolutisht i dhomës amerikane tregtis e kanë përnder zotri. Në emër të klientit tënd. E kanë përnder. Dhe ti nuk mund të bësh kaos. Amerikan për 20 vjet ka zhvilluar Shqipëri. Por raportet ndërmjet ministrit Robledi s'ka mbaruar. Ju lutem, nuk ka mbaruar. Tani të lutem, nuk ka mbaruar. Jo të gjithë argumentat, ndaj argumentat. Jo, jo, zoti ministër sot duhet të japë një përgjigje pse e ka shkelur kushtetutën. Po do ta japi. Sot këtu para publikut. Sepse çdo ligj financiar do të paktën 2 javë të njerëzit të njëjtë. Të lutem. Sot jepu një përgjigje shqiptare. Ju referuam ai të zotëria ju referuam të tjera. Një raport ndërkombëtar. Pse e ka shkelur kushtetutën? Un do bëj diçka më shumë. Nuk do të tregoj shqiptarëve sot, jo, një minutë. Se ka radhën e vet. Të lutem. Është tu prezant. O zotëri. Pse e ka shkelur kushtetutën? E dyta e treta herë, dëgjoj tani. E njëjta këtu keni ardhur po t'jeni me për argumenta, sepse keni një program argumenta. Po shpëtor rezultatet të hënës. A jemi as jemi në krizë? Çfarë dini të bëni ju për të nxjerrë nga kriza vendet tjetra? Ju të lutem tani. Keni ardhur tani këtu me argumente të cajuara nga ana juaj. Po kjo është fletore zyrtare për zotrin. Dhe merrim me budallëqe. Është fletore zyrtare. Më thua një dietë më ka në fletë kësaj një tjetër fletore zyrtare. Fletore zyrtare. Më nxorë një fletore thek ministri i financave ka bllokuar atë. Atë ja ka dhënë kushtetuta ministri. Jo, sa ka dhënë kushtetuta? Atë ja ka dhënë kushtetuta dhe ligjet tani ke buxhetin. Ke ndërhyr ditën e mërkurë. Gjithmonë ka në buxhetet vendore zotëri. Zotëri ligjin e buxhetit. Ke ndërhyr në datën 26 shtator. Me akt normativ në buxhetet vendore. Që sta jep as ligji as kushtetuta. Lër të vazhdoj. Ke ndërhyr në transfertën e pakushtëzuar. Zotit Fabziu. Të gjithë buxheteve vendore. Stop. Ti ke bllokuar në qershor. Një minutë. Mos u bëj pa drejt me kohën. Stop tani. Zoti Beqja ka fol 9 minuta e 3 sekonda. E në bozo dhe zoti Bode
sekonde, kanë fol 4 minuta e 20 sekonda. Në qoftë se ti flet dy fishë në kohë, dhe më thua se pa drejt. Po pse ju s'pëndërin deri bej? Absolutisht, jo, nuk pëndërin. Do të kemi mas me kohë. Do të kemi bërë debat tani. Keni probleme kohë tani? Keni probleme kohë? Si? Me ndryrat aty. Po ndryrat me kohën, patjetër. Me kohën. Në rregull, do të lë 1 minutë për person. Jo, të lutem tani. Jo, mbaroje ti. Atëherë mund ta vazhdoj. Ju referuam një raport ndërkombëtar, disa aspekteve të një raporti ndërkombëtar, dhe kjo bëhet me qëllim për të dhënë një përshtytje të gabuar. Do t'i referohem shumë raporteve ndërkombëtare, atyre që normalisht skandalojnë, por edhe se debati pranojmë me ndryrje. Raporti Liria Ekonomike e Botës nga Fraser Institute janë 5 raportet më të rëndësishme në botë për ekonominë. E rendit Shqipërinë në vendin e 30 në botë me 7.32 pikë nga 10 mundshme, ndërsa në vitin 2005 Shqipëria ishte në vendin 69. Pra, përmirësuar me 39 vende. Madhësia e qeverisë, sipas këtij raporti, Shqipëria renditet në vendin e 8 me 8.2 pikë, e 8-ta në botë. Aksesin financë e 6-ta në botë me 9.6 pikë. Heritage Foundation, jo shon nga ata, shon nga kamerat, se ata dëgjojnë. Heritage Foundation, Shqipëria renditet e 57-ta në botë për sa i përket lirisë ekonomike për vitin 2, janë gjitha të vitit 2012. Në vitin 2005 ishim në vendin e 81, pra përmirësim 34 vende. Shqipëria renditet e 26-ta mes 43 vendeve evropiane, që janë të gjitha vendet e Bashkimit Evropian. Raporti që ju referua zotria, ju referua vetëm viteve të fundit. Atëherë unë ju them që prisni për këtë, a jemi në krizë? Prisni, prisni. A është tema e misionit, a jemi në vitin 2006? Pse jemi në krizë? Prisni, prisni. Prisni mos në rrymë, se po pasim kohën. Në vitin 2006, që reflekton të dhënat e vitit 2005, Shqipëria ka qenë në vendin e 109. Bashk me vlerësimin e sotëm, kemi përmirësuar 30 vende. Dhe ja çfarë thot ky raport për shëndetin e ekonomisë shqiptare. Indeksi të drejtave ligjore, si mbrohet huamarrja dhe kreditdhënia. Shqipëria e 9-ta në botë me 8 pikë. Hong Kongu është i pari me 10 pikë. Koha për të filluar një biznes. Jo, shtatja kanë të bëjë me lirinë ekonomike të vendit. Shqipëria është e 9-ta në botë. Shqipëria është e 9-ta në botë. Zelanda Re është e para. Mbrojtja e investitorit në Shqipëri. Renditet Shqipëria e 15-ta në botë. Pagesa dhe produktiviteti, shumë e rëndësishme produktiviteti për ekonominë. Shqipëria, sipas këtij raporti gjizotria, e 17-ta në botë me 4.7 pikë. Singapori është i pari me 5.6 pikë. Dhe vazhdojmë akoma. Raporti Doing Business i Bankës Botërore është raporti pritet të dalë tani. Do të kemi përmirësim shumë të ndjeshëm, por i referohem raportit të vitit kaluar, që quhet raporti 2012-s. Nga pozicioni i 136 në vitin 2005-2006, në vitin aktual, jemi në vendin e 82-të, pra përmirësim me 54 vende, nga 10 vende për vit. Çfarë thot gjithashtu? Renditet e 24 nga 183 vende për lehtësinë e marrjes së kredisë. Mbrojtja e investitorëve në Shqipëri, në sajt atyre reformave që u kritikuan kaq shumë, e rendit Shqipërinë në vendin e 16 në botë, një vend i jashtëzakonshëm. Vazhdojmë akoma, kemi raportin e UNCTAD-it për investimet e huaja direkte. Investimet e huaja direkte janë një intergus shumë i mirë se sa e shëndetshme është klima e biznesit, eficienca dhe produktiviteti i ekonomisë vendit, apo jo? Atëherë çfarë thot? Raporti i UNCTAD-it thot, duke filluar nga viti 2008, Shqipëria ka marrë afërsisht dhe mesatarisht 1 miliard dolar amerikan në vit. Pra, deri në vitin 2011, ka marrë 4 miliard dolar amerikan në vit investime të huaja direkte. E dini si përkthehet kjo? Në vitin 2005, kur zotrin ishin pushtet, merrin vetëm 290 milion dolar amerikanë në vit. Ose, viti i fundit i Partisë Demokratike, viti 2011, 1.72 miliard dolar, më falni, 0.72 miliard dolar në vit, është i barabart me investimet e huaja direkte të mandatit të dytë të zotrinve këtu. Pra, nga vitit 2001 deri në vitin 2005, ne kemi marrë më shumë investime të huaja direkte në një vit, sa që kanë marrë këta në gjithë mandatin. Atere, me qënë se i referohemi raporteve, duhet i referohemi raporteve në tërsi. Këto janë raportet më të rëndësishme që prodhon në nivelin global të gjithë think tanket, të gjitha qeverit, të gjitha grupet e interesit. Këto e vërtetojnë dhe njëherë Shqipërinë. Reformat e ndërmarra, strukturore, përmirësimi i jashtëzakonshëm në klimën e biznesit, ulja e taksave, reforma fiskale që ka drejtuar ky zotëri. Të gjitha këto kanë bënë të mundur që Shqipëria të jetë në këtë pozicion që është. Ju siguroj dhe me ndershmëri që mund të citoj edhe 7 raporte tjera. Kam cituar vetëm
5 raportet më të rëndësishme dhe ju siguroj që kjo performancë e Shqipërisë nuk është e barabartë dhe nuk është parë me asnjë nga vendet e tjera, jo vetëm të rajonit, por edhe të Evropës qendrore jugëndore. Spotet themi për pjesën e dytë. Jemi rikthyer sërish transmetim të drejtë për drejtë në këtë emision titulluar Si jemi ekonomikisht. Jemi përqendruar në pjesën e parë në diskutimin se ku është gjendja ekonomike e vendit mbas shikimit të ndryshëm dy forcave politike, majorancës që raporton ose flet për një zhvillim ekonomik normal dhe opozitës që pretendon nga ana tjetër që vendi është në krizë. Do doja që në këtë pjesë dytë hynim tek taksat. Kërkuat fjalën për të vazhduar bisedën e parë apo do fillojmë të flasim për çështjen e taksave? Kam dy deklarata, një të kryeministit që thotë s'keni për dëgjuar më kurrë rritje, do të thonë s'keni për dëgjuar nga unë rritje taksash, një deklaratë shefit opozitës që thotë taksat duhen ulur në mënyrë urgjente, se ato të biznesit vogël, por gjithsesi po vendosim një orar për afër rreth 2 minuta për secilin. Unë do të dua ta kap aty ku e lam në fakt, sepse është e rëndësishme të flasim për krizën, ndërkohë që në këndvështrimin ton Shqipëria jo vetëm që është në krizë, qytetari shqiptar jo vetëm që është në krizë, por këtu ne i vum dhe le të themi drejtuam dhe shkakun e krizës. Dhe ministri më vjen mirë e pranoi që kërkesa e huaj, pra eksporti, është rritur, në rastin më të keq kanë ngelur në vend, ndërsa kërkesa e brendshme, pra konsumi shqiptar, konsumi qytetarëve shqiptar, i familjeve shqiptare, ka rënë. Dhe në një analizë gjithashtu politike që ti bëjmë të dy faktorëve, jo vetëm ekonomike, sigurisht që faji për rënje ekonomike brenda vendit, sigurisht, për faktor brenda vendit, është qeveria shqiptare. Dhe nuk është e rastësishme që morëm indeksin e konkurueshmërisë. Ka rënë 11 vende dhe ka rënë 11 vende, është vetëm Serbin ka lënë në rajon, është e fundit vetëm para Serbisë në rajon, mund ta shikoni, është fare e qartë, dhe ndërkohë numëron indeksi cilat janë arsyet. Cilat janë arsyet? Aksesi në burime financimi. Problemi numër 1, janë pyetur bizneset dhe kanë fort bizneset. Korrupsioni shqetësues në 2012. 22% e bizneseve kanë vënë korrupsionin si një nga shqetësimet e administratës, si një nga shqetësimet kryesore. Administrimi fiskal dhe administrata publike, qeveria përsëri. Paqartësia në vizionin ekonomik të qeverisë dhe paqëndrueshmëria e politikës fiskale. Mbi 70 herë ndryshuar. Tani, stabiliteti politik i pesti. Çfarë janë këto? Këto janë element të keqqeverisjes. Dhe kur një qytetar shqiptar, biznesmen, të lutem mos më ndërpre, biznesmen ose jo, rendit arsyet, sigurisht që kjo ka të bëjë drejt për së drejti me qeverinë. Flasim pastaj e lidhur me taksat, dhe do vim aty një sekond. Unë dua t'i lexoj me ironi të më fali publiku një pjesë të lirisë ekonomike që foli sëmës ministri pak më përpara. Këtu kam një deklarat publike të dhomës të tregtisë shqiptaro-amerikane. Dhe po marrë një... Bledi të ludhëm, që do të thotë ajo? Nuk është dokument. Një element. Që a thotë dhomat e tregtisë të qatë? Po ndërmeret një fshatë e egër shtatimore. Ku inspektorët Eritvanis janë duke zbatuar një interpretimet të ri të një përmundur duke vendosur në deklarat tjetër do dhomave të tregtisë të ambarojtë e sëndimeve që kanë kaluar. Fondet monetar të bankës botërore. Rimbursimi i TVSH-s po shkon ngadalë, një sekondë. E gjithë kjo situatë në ju, e gjithë kjo situatë është larg premtimit për të krijuar një klimë të qëndrueshme për biznesin dhe një atmosferë mikpritse, më fal ta mbaroj. Për investitorët dhe veçanërisht për investitorët e huaj. Investigime dhe deklarata që mblidh në ju. A mund të thrishni për kafe aty te kupi te klubi i Shefikatit? Bëni nga intervistë me ata. Tregtar, biznesmen të oborit tuaj, vazhdojmë dhe rendis të një që për paritet. Sali Berisha sot, Sali Berisha sot foli për taksa. Nuk mund të jetë argument. Sali Berisha duhet të flasi vetëm për një element, zotri. Sali Berisha dhe qeveria e tij, duke përfshirë edhe këta dy zotri, kanë dështuar, i kanë faturuar Shqipërisë varfëri nga viti në vit. Dhe kur ai zotri flet për taksa, kjo është opozita. Ai duhet atë ditë të pushojë. Kjo është opozita që kërkon pushtetin të ndërruar shqiptar. Ka arritur taksën e biznesit të vogël. Një sekond. Ky është program që ka arritur taksën e biznesit të vogël. Një moment. Para disa ditësh, më fal. Para disa ditësh tha, kur ne kërkuam, kur Edi Rama
kur Partia Socialiste, kur opozita kërkoi heqjen e 1.5% të taksës së biznesit të vogël, Sali Berisha doli dhe tha: "E shikoni çfarë duan këta ata? Të heqin këtë taksë që të favorizojnë korrupsionin, që të favorizojnë kontrabandën." Sot doli e tha. Si u tha atë, jo tha një gjë tjetër. Keqim me pushime. Shumë sot doli dhe tha. Po tha, e ka te kaluar. Pra, ka rritur taksën e biznesit të vogël, 1. Ka rritur aksizën. Ka rritur cilën aksizë? Ka rritur aksizën, ka rritur aksizën e cigareve, ka rritur po disa herë që e përmend në çështje e kafes po rritet gjithashtu tashti e di vetë ministri ka rritur medikamentet me 10% të thot banka e Shqipërisë. Pra, po mos e i prodhon qeveria medikamentet. Ka futur TVSH-n tek profesionet e lira. Të gjitha këto deklarohen edhe në raportin e Bankës së Shqipërisë që kanë influencuar uljen e konsumit. Vazhdojmë tej. Çfarë tha Edi Rama sot? Çfarë tha opozita sot? Edi Rama sot tha është urgjente të iqet taksa dhe tha të njëjtën gjë që ka premtuar elektoratit shqiptar. Ka premtuar që do heq taksën e biznesit të vogël dhe kjo qeveri është të jetë e vonuar sepse ajo është pjesa që do sillte punësim. Dhe për shkak të rritjes së taksës që këta zotërinj kanë bërë, sot biznesi vogël e pat. Kemi bërë një xhiro në gjithë Shqipërinë. Të gjithë bizneset e vogla deklarojnë vetëm humbje dhe deklarojnë lista ushqimesh, lista veshjesh, lista edhe deri tek rakia 500 lekshe, kishte lista me qindra e qindra familje. Kjo është kriza ekonomike, zotëri. Dhe kjo është politika e tyre fiskale. Politika e tyre fiskale është thonjt në gryk biznesit matë, thonjt në gryk biznesit të vogël, varfëri qytetarit shqiptar, rriti faturën e energjisë, rriti faturën e shportës, rriti faturën e naftës, rriti faturën e jetës dhe të frymës dhe të medikamenteve. Po? E diti që me 10% i ka rritur koston të sëmurit të spital, apo jo? Po, po, një sëmur, kur shkon në spital, është i detyruar të paguaj më shumë. Më shumë për medikamentet. Po mërë po edhe në varfëri, edhe në sëmundje, i ka rritur faturë. Po nuk e mban t'i konë. Kam vedhëm 30 sekonda ndëryrje. E di që ako e mban t'i van. Dhe në 2013, pasaj do ikësh, bë gati dosje, po më katër që ushtashe edhe shiko punë. Me teorinë të të taksë. Për mundi të lutëm. Tani, vësë kemi mbaruar. Të mbaj dhe rukon, ajtë 10 minutat kam bërë 7. Jo, jo, bëri 5 minuta. Ne do t'im Do t'imbajemi parimin në progresivitet. Një minutë tash, se do marrë rradh, do bëni një minutë me radh. I tmeron. Në argumentat lidhur me azotria politike. Lidhur me politikën e taksave, një minutë. Për politikën e taksave, për rritjen e taksave dhe po. Okej, atëre. Është e njohur botërisht që Shqipëria ka përgjysmuar nivelin e taksave. Dhe ka është vendi taksa biznesit vogël. Taksa me biznesin e vogël dhe mbi të gjitha. Dhe un po i përmend këto gjithë taksa. Në vitin 2005, tatimi mbi fitimin, taksa e korporatave ka qenë 25%. E kemi bërë 10%, i lunur 2.5. Tatimi mbi dividendin ka qenë 23%, e kemi bërë 10%. Taksa mbi biznesin e vogël ka qenë 3% mbi xhiron, e kemi bërë 1.5% mbi xhiron. E kemi përgjysmuar. Kanë qenë taksa e punës që paguanin bizneset, ka qenë 29.8%, e kemi bërë 15%. Është gjysmë për gjysmë. Njësër tarifash, 21 tarifa, taksa kontare, janë hequr, tërësisht. Një numër taksa e tarifash kanë të drejtë vendosin bashkit dhe komunat. Modeli i qeverisjes tyre ishte modeli taksave të larta, i evazionit, i kontrabandës dhe që pasqyrohet në këtë. Sa vendi ishte i përshtatshëm për të tërhequr investime? Në qoftë se ka një matës, lakmus, për të parë nëse politikat fiskale janë të mira apo të këqia, është ky lakmusi. Dhe lakmusi të regon këtë, kur në rajon investohesh 6.6% e prodhimit të brendshëm bruto, vinin nga vendet tjera që investonin, në Shqipëri ishe 4.5. Tani, investohet 8.3 nga 7 që janë vendet e rajonit. Kjo të regon përmbysjen e madhe të opinionit, të interesit që ka biznesi për të investuar në Shqipëri. Pritëm të mbaroj se kam kohën ati për para. Së dyti, kush do tjetë politika jonë e taksave në perspektivë? Politika jonë e taksave në perspektivë do të vijoj të metet e ullit duke letësuar mëtej. Dje qeveria oqi taksën për të vëshën për importin e makinerive dhe të pajisjeve. Dhe po ashtu heqi të vëshën edhe për lëndë të materialin dhimëse që përdoren
në industrinë e hidrocentraleve. Vetëm nga kjo vendimi dijshëm, efekti është 4 miliard lek. Zotërinjt të kanë bërë shpiket më të mëdha. Janë absolutisht në disakord total me situatën ekonomike me nevojnë për të investuar, po flasim që kërkojmë rritje ekonomike në këtë vend, sepse kemi humbur rritjen e rritjes ekonomike. Dhe bën shpikjen e madhe. Ju rikthyen dhe një herë Sen Simonit. Nga një anë deklaro sa duash para, rritje të mirëqenies, pensione, paga sa duash, dhe nga ana tjetër taksën progresive edhe një herë. Ju rikthyen teorisë taksës progresive dhe kur e pan që po e dialosin, than do të heqim taksën biznesit të vogël. Taksa e biznesit të vogël është vetëm 0.5% e të ardhurave në buxhet. Kur ne dje falëm 4 miliard lek të reja, 40 milion dolar në vit, vetëm nga importi, përmes eqjes e të vëshës së makinerive pajisjeve, ajo 0.5% që është gjithse diku të apë më pak se 2 miliard taks nga biznesi i vogël, nuk ka asgjë në peshë në vlerë, po ku çfarë ka? Ajo ka bazën mbi të cilën mbahet një sistem i tërë taksash. Në qoftë se ti le pa taksa, qoftë edhe një më të voglin, ti ke prishur gjithë lojnë e garën dhe konkurencës me njëri tjetrin. Nuk është të vështirë që brenda një periudhe 3 muajore, gjithë të mëdhenjt të avullohen dhe të na bëhen të vegjël. Po kjo është strategji e tyre. Po, dhe unë kam thënë, kjo është strategji e tyre. Kur thotë progresive, kur thotë progresive, do të thotë që ta ndash biznesin në kasta, deri kaq, pasaj nga kaq deri kaq një grup tjetër që ketë taks progresive. Do me thënë që gjithë një më shumë vëllim të ardhur është kesh, si pas tyre, aqë më shumë dojtë paguash edhe në përqindje, jo vetë në proporcion. Kjo do të thotë që këtu të administrosh në mënyrë tërësisht abuzive. Klienteliste, të përmbysësh një treg i cili është konkurues sot, dhe treg investitor të uaj, dhe të rikthehesh të koha e mparshme, ku gjithka e urdhron shefi, ministri, dhe duhet bësh pjesë në oborin e qeveritarve socialist pa të punosh në ekonominë shqiptare. Sepse them këtë? Sepse progresiviteti taksave këtë kërkon, që të diferencoj dhe që të qoj bizneset që të fshejnë dhe të vjedhin përsëri, ne nxorëm ekonominë në dritë, ne nxorëm bizneset në dritë, që të punojnë pa vjedhur, pa fshehur, pa evazion, sepse niveli taksës është i ulët. Dhe njëherë do fillojnë, por të mos shkuar tek një nivel të ardhurash, të fshejnë, të ndajnë në dy firma, të mos deklarojnë xhiron, të mos deklarojnë fitimin, të bëhen të vegjël, të mos jenë të mëdhenj, etjera, etjera. Dhe kjo do të thotë të rikthesh dhe njëherë, të prishësh dhe të rialokosh ekonominë, jo si pas kriterëve dhe regullove ekonomike, po si pas orekseve dhe prioriteteve që kanë pushtetarët dhe për oborin e tyre aty të biznesmenëve që kanë në mbështetje. Pra, është një politike njohur, një teori e njohur. Përgjysmuam taksat, dyfishuam të ardhurat në buxhet, trefishuam investimet publike, rrugë, ujësielca, shkolla, dyfishuam, më shumë se dyfishuam pagat e arsimtarve dhe të mjekve që i kam aty, po do në gjemë pensionet të fshatë dhe në qytetet tjera, dhe bëm që investimet e huajat e vërshojnë në Shqipëri. Kërkojnë dhe njërë të rikthemi aty ku ishim. Mjafton që të kenë pushtet qeveritarët socialist, që të ndajnë këta se kush është i madhë dhe kush është mi i vogël, që kush nuk do të paguaj dhe kush do të ketë zero, që kush do të paguaj 10% dhe kush do të paguaj 25% e tjera. Kjo është politika që do të bënë një. Zoti Blendi, këtë që bëri ministri tani, sinqerisht e bën zonja Elam Hilli shumë herë më mirë. Po, unë po i referojmë asa që tha ministri, që pa 0.5% e bugjetit të shtetit. Të ndërruar qytetarë dhe ju biznesmen të vegjin. Kuptoni çfarë thot ministri, ju shikon nga letra, nuk ju shikon që me heqjen e taksës së biznesit të vogël, familjet tuaja, biznesi juaj, përfiton në vit 3 miliard lek, afërsisht 30 milion dolar. Pra, diferencen mund të shikoni një ministër që ju shikon nga letrat me 0.5% dhe një opozit që ju shikon ndryshe si partneritet në rritje sociale. Që një vit më parë ishte kryetari i bashkisë Tiranës dhe që ja vorën dosi taksën 1.700.000 çdo biznes të vogël. Do t'i tregoj ministrit. Brenda një periudhe një vjeçare ra nga 1.700.000 lekë. Do t'i tregoj ministrit, po edhe kryeministrit. 680.000 sepse e përdorin shumë shpesh. Ju mblidhni kaq thot, ne mblidhnim aq. Tani për herë të parë do ta bëjmë sepse është jo profesionale. Do kalojmë ke nominalia, sepse kur maten të ardhur të atimore, maten në terma real. Zotë i minister, në 96-ën, po të them,
i le të ardhurat tatimore ta dish, domethënë, për herë tjetër, i le 42.8 miliardë i keni lënë ju në mos gabohen. Ja ku e ke. Në vitin 2005 u lan 180 miliardë të ardhurat tatimore në vlerë nominale. Të rritura, më falë, një sekundë të mbaroj, të rritura në 8 vjetë, nga 96 në 2005, të rritura 4.3 herë, e disa herë i ka rritur me të pritshme e 2012-ës, ja ku e ke, 1.6 herë më, ja u efektivitetit, nga 4.3 herë, që u rritë në 8 vitet e Parti Socialiste, me që më fletë për efektivitet, ja u e ke lideruar qitar qitar efektivitetin, 1.6%, ka ndryshuar baza logaritjes, 1.6 herë, ka ndryshuar baza kure, po merë një kone zotë do të tërë, po qikovi, dhe gjo zotri, po që shumë në të rasti e ti, se ti dhe Sali Berisha, se ti dhe Sali Berisha keni ardhë me këto shifra. Ju keni mbledh aq, ne kemi mbledh kaq. Ç'a e do ti? Jo, mos zotri, nuk po themi ka mbledh atë që po të them. Ç'a e do mor zotri? Se ata klientët duaj. Sot zotri, ke ardhur me letra klientësh, dëgjoj mua. Një sekond. Ke ardhur me letra klientësh. Meritje të rëndë. Do të por të them një gjë. Shqiptar sot nuk pin kafe më shumë nga sa pieshin në vitin 2005 për vitin 2004. Ti bësh nervoz, mos u bën nervoz. U bën tani janë 9000 ton kafe që do ganoj. Administrimi fiskal. Keni zgjuar 2500 ton. Po ta kujtë të tjera? Ti e ke rritjen. Ata klientë që kanë dërguar sot tu në për debat. Ata klientë që kanë dërguar sot në debat tu. E ke zero. Ata qajnë akoma 6.000 tonë të kafe. E ke zero. Jo, se s'ka mbaruar. S'ka mbaruar mba. Po e kuptojnë që farbonaj. Tani flasim qik për filozofin. A i e merë bazën një njësi. Flasim qik për filozofin. Nuk i këthet një në qëtë të thënë. Dhe sot që e rritur taksat në këmë njërë. Për të famshmen me që i referohet emre Qiqikov, është qesharake, po Qiqikov bëhet vetë. Qiqikov, ose pse bëni esapet dhe bëni defterët e ti, që nga hyrja taksës së shesht, bëtë logarinë e papunve, një loj bënë gjitha. Borgji publik ka shkuar nga 54.6 në 59.20, pa 6%, statistikisht, borgji e shumë, sepse këta që shikone ju këtu dhe ata që qëndrojnë në qeveri, kanë fsheur faturat e papaguara ndaj punëve publike, ndaj kompanive, dovim dhe atje, ndaj qytetarëve. Dhe rizbursimin e të fshehur faturave, kanë rënë, punësimi, ditë e zezë, më thoni qa për qa suksesi, për suksesin e tyre, se këta njerës në përmjet taksës së sheshtë favorizuan një grup të jetë të vogël, 5-10 biznese. Favorizuan taksës së sheshtë njerëzit. Të borit të tyre. Kundra zjetë neutralë. Po, dhe në përmjet taksës së sheshtë neutrale dhe proporcionale, o zotri. Kanë bërë atë që kanë bërë, kanë zbytur biznesin. Kjo është teoria e tyre fiskale, që është teori. Zotria ju referua një raporti. Se të rëmbe nga progresivitetin, blendi, është shumë interesant. Jo, pasaj, po pritëse mbërë me ke sheshta. Po jo, se nuk mund t'i baroj me të sheshta. E kanë merë progresivitetin. Pastaj progresivitetin se është bërë. Me referencën dhe deklaratave të biznesit. Pastaj, mësë do plasim bërë. Po e filloj me referencën dhe deklaratave të biznesit. Do përmënd vetëm dy deklaratat biznesit. Deklarata Unionit Dhomave që imbledh dy dhomat, Unionit Dhomave Trektis, i cili i kërkon në korë kryetarit Partisë Socialiste, të pushoj terrorizimin e biznesmenve, koncensionarve, duke thënë që unë kur të vim pushtet, nuk do njo dhe do të anulloj të gjitha kontratat e privatizimit dhe kontratat koncensionare. Të gjitha histori dhe suksesit ti vëndi, në energjitike më tutje, a i zotria atje, me atë gjukatën e brëndshme që do të ndërtoj, do t'i zeroj të tëra. Kjo është deklarata e parë. Biznesi është shumë nervoz për këto që po bëna i. Dhe e dyta, deklarata e dyti ishte deklarata në korë e të gjithë biznesmenve që kishtë mbredhur Zoti Rama, kur u deklaroj për para disa muajve, se do implementon të taksën progresive. Dhe kur i pyeti, a jeni d'akord, të gjithi thani jo. Se nuk është d'akord. Gjenjen, dhe manipulon. Njaftëni. Jo, jo, falj. Tani, letë marim pak taksën progresive. Jo, bledi një sekund. Qfar është taksa progresive? Është publike live. Taksa progresive që kemi bërë. Bizneset që ofrojnë punësimin më të madhë, pra ato që ju punësojnë juve, bizneset dhe vogla punësojnë vetë vetën dhe familjen, ato që ofrojnë punësimin më të madhë, ata që fitojnë dhe investojnë lekët që ne të gjithë punësojmi, të taksojnë më shumë. Nga 10%, ndoshta do të bëhet 20 apo 25, askush nuk e di sepse zotëria e mban sekret. Atyre, çfarë do të ndodhi?
Me siguri, efekti parsor është që këto para nuk do t'investohen. Dersa nuk investohen, nuk kanë për të prodhuar vende pune. E dyta, le të merrem pak me sjelljen e zotërisë, zotit Rama, shefit zotërimve këtu, kur ishte kryetar i bashkisë Tiranës. Nuk ka mënyrën më të mirë për të gjykuar një njerëz se sa jo nga thënjet, edhe nga thënjet, por në radh parë me veprimet. E shkatroi biznesin e kryeqytetit, rriti 3 herë taksat dhe tarifat vendore. Dhe sot, duke parë se çfarë bëri, e ka të pamundur me kompleksin e fajt dhe hidhet në iden tjetër që biznesi të vogël t'ia zeroj taksën, duke hapur vrim në të gjithë sistemin fiskal. Çka do të bëj? Që të gjithë të mos të raportojnë, sepse ne nuk arrim dot të masim raportimin tek halka e fundit. Vazhdojmë përsëri, çfarë do të thoja? Ideja e zotit Rama për të zeruar taksat është disi kontradiktore, ose plotësisht kontradiktore me idenë e ti për të rritur taksat, se ndërsa flitet për taksë progresive, dhe kur niveli bazë 10% është i ullët, progresiviteti mbi 10% do të të rrisin taksat. Atëre, a mund të sqarohet mirë përfundimisht, kjo rritje e taksave do t'jetë zero, do t'jetë e ullët, do t'jetë negative, se nuk arim t'a kuptojmë. Brënda 8 muajve, ky zotri ka ndryshuar disa herë variantin e ti. Në fillim doli dhe tha që ne do taksojmë individet dhe do taksojmë dhe bizneset. Nga reagimi që mori, flas për disa muaj më parë, tha, më falni, do taksoj vetëm bizneset. Kur mlodhi bizneset, tha, përveç bizneseve, do taksoj dhe individet. Pastaj, takon bizneset e vogla dhe i thot, unë do t'ju taksoj me zero. Atere, a ka mundësi që përfundimisht të kemi një situatë të qartë, çfarë do bëj ky zotri? Mos harroni në 2009-ën, kryeson të fushatën e Partisë Socialiste, dhe nuk tha as edhe një fjalë të vetme për programin e ti fiskal. Sot jemi këtu. Ka thënë 4 herë dhe 4 herë ka thënë fjalë të ndryshme. Kjo lloj kakofonie e shoqëruar bashkë me të gjithë kërcënimet që i bëjnë klimës biznesit. E di çfarë do të thotë për një investitor të huaj dhe jam shumë serioz në që them. Ti thua që unë do të vim pushtet, unë nuk do njoh privatizimet që ti ke bërë. Pavarësisht se ne e dim këtu të gjithë se sa e vështirë dhe kjo është e pamundur dhe duhet sigurohen gjithë që është e pamundur. Ai që vjen qandej e percepton si rrezikun më të lartë politik. Ne kemi bërë çmos të eliminojmë gjithë barierat e bizneseve. Raportet që sapo ju citove e vërtetojnë një gjë të tillë. Në 5 raporte kryesore, Shqipëria ka kapërcyer 30 deri në 50 vende brenda një periudhe 5 vjeçare. E paparë ndonjëherë kjo, jo vetëm për Shqipërinë, por gjithë vendet e rajonit. Ky zotri me një situatë terrori të disa vjeçare, deklaron dhe vazhdon të deklaroj që nuk do njohë asnjë lloj kontrate, nuk do njohë asnjë lloj privatizimi, duke tentuar ta kthej vendin atje ku ka qenë vite më parë. Kjo nuk është mënyra e të bërit politik. Aq më tepër për një person që kërkon të zërat atë pozicion që kërkon. Kjo ka futur në mulli edhe këta zotrin tuaj, e kuptoj fare mirë hallën e tyre, nuk kanë çfarë bëjnë, merren me taksat tona. Edhe diçka tjetër. Në vitin 2009 është e fundit, më falni, është e fundit. Në vitin 2009, Partia Demokratike përgjysmoi taksat e biznesit të vogël. Në 2009-ën e tham, ju biznesi vogël nuk do të tatoheni 3% mbi xhiron, po do të tatoheni vetëm 1.5% mbi xhiron. E di çfarë bëri zoti 2005-ën këtë? Mblodhi të gjithë kryebashkiakët e tij dhe bëri protestë dhe para kryeministrisë, duke thënë, ju po hyni në autonominë tonë, po na hoqët taksat, pra po hoqët taksat biznesit, që sot propozon ti bëj zero, ne nuk do kemi të ardhura. Urdhroni, brenda një periudhe 4 vjeçare ka ndryshuar disa herë qëndrim. Sa i besueshëm është ky? Këtë e vlerësoni vetëm ju. Ne kemi vetëm një qëndrim, qendrimin e taksave turta. Kjo është pak po e sigurt. Përgjigje zoti Beqja Meyer mbas spotit publicitar. Jemi rikthyer sërish transmetimin për pjesën e fundit të emisionit, fokusuar tek debati ekonomik për situatën ekonomike në vend, si jemi ekonomikisht. Po. Tere, zoti zëvendësministër, tha disa të pavërteta, duke i vënë në gojën e opozitës, dhe përkatësit e Edi Ramës, dhe pastaj u përpjek kurpojsh të japë argumentat e ti. Le ta fillojmë me një nga argumentat që preku, që është anullimi kontratave. E shkruar e zezë në të bardhë, në programin e Partisë Socialiste, dhe e përsëritur disa herë nga Edi Rama dhe nga të tjerë, është thënë, ne do të rishikojmë të gjitha kontratat e paralelitetit publik-privat. Pra do të rishikojmë. Aha. Dhe do të kërkojmë anullimin e të gjitha atyreve që shkelin ligjin, pra do të kërkojmë, se nuk anullojmë, ne anullon gjukata ima. Jo si qeverisin tuaj. Jo, jo, këto thuaj e zotit Rama, në kushtet e konfliktit interesit dhe në dëm të interesit shqiptarve. Ky është programi i miratuar në kongresin e partisë. Së dyti, vim tek taksat e pushtetit
e biznesit vogël që argëtohen dhe nga pushteti vendor. Mua më vjen shumë keq që zoti zëvendësministër nuk i di mirë kur janë bërë reformat e PD-s. Në vitin 2005, taksa e biznesit vogël nga 3% e xhiros u ul në 1.5% e xhiros. Dhe ky ishte një angazhim. Por çfarë ndodhi më tej? Ndodhi që biznesi vogël u bë më vonë subjekt i tatim fitimit dhe më vonë u bë dhe pjesë gjysma e sipërme nga 8 deri në 5 milionë e xhiros e TVSH-s. Dhe sot ky është problemi që ka. Pra në fund të vitit, taksat që paguan një biznes i vogël në raport me xhiron janë më shumë se taksat të biznesi i madh. Dhe këta to dy grupime janë vënë në kushte të pabarabarta. Këtë kemi kërkuar ne. Këtë kemi deklaruar, këtë kemi marrë angazhim dhe nëse kanë patur mundësi të jenë sot, u tha qartë nga dokumenti i përgatitur nga një projekt i USAID-it që asiston qeverinë shqiptare. Tash le të vim tek historia e taksave. Kur u vendos taksa e sheshtë, në pamje të parë duket sikur u ulën taksat. Po është e vërtetë. Tatimi i korporatave u ul, por u rritën disa herë më shumë taksat për individet, për të punësuarit. Dhe treguesi më i qartë i rritjes së taksave është ky grafik. Kurba blu tregon cili është pesha e tatimit fitimit në totalin e taksave që mblidhen në Shqipëri. Nga viti 2000 në vitin 2011. Ndërsa pra është tatimi i korporatave. Kurba e kuqe tregon tatimin e tarave personale, pra parat që paguajnë individet. Shikoni qytetar shqiptar. Shikoni, kjo është taksa e sheshtë. Këtu u vendos. Dhe shikoni përmbysjen. Pra çfarë kemi? Në total të dyja këto bashk vazhdojnë të jenë 13 deri 14% e totali taksave që mblidhen në Shqipëri. Por kemi një spostim të barrës nga korporatat tek individet. Ky është momenti i parë. Momenti i dytë që është dhe më i rëndë akoma. Çfarë ka ndodhur me TVSH-n dhe akcizën? Të cilat janë dy taksat kryesore që mblidhen në Shqipëri dhe janë taksa në natyrën e tyre që në gjenezën e tyre regresive. Çfarë do të thotë? Do të thotë që nëse un kam të ardhura mujore 800.000 lekë vjetra neto, konsumoj, por nuk konsumoj 800.000 lekë, se në Shqipëri 650.000 lekë është konsumi mesatar. Dhe 650.000 lekë shi më taksohet me TVSH dhe akciz, që është një barë rreth 25-26%. Dhe pjesa 600 deri 800 më ngelet e pataksuar. Ndërsa shumica e shqiptarve që marrin 400.000 lekë në muaj, taksohen e 100% të saj. Dhe sot ka ndodhur që ngarkesa fiskale për shumicën e familjeve shqiptare, duke marrë çfarë u mbahet nga paga tatim të ardhurash, ça u mbahet kontribute, ça është taksa, ka shkuar nga 31 në 36% dhe ndërkohë të dyja bashk zën më shumë se gjysmën e taksave që paguhen në Shqipëri. Pra taksat e konsumit, taksa që i paguan kushdo, pensionisti, invalidi, personi me aftësi të kufizuar, ai që paguan ndihmën ekonomike, i paguan kushdo. Zëvendësministri tha, kur i tha kolegu im, për vendosjen e TVSH-s në shëndetësi, ajo shkarkohet. Po, zoti zëvendësministri, po shkarkohet në xhepin e qytetarit. Dhe prandaj shërbimi shëndetësor dhe barra në Shqipëri janë më të shtrenjta, sepse u vendos TVSH-ja 10%. Do të vini taksë progresive tatimit personal? Ja do të vazhdoj, nuk kam mbaruar. A do të vini taksë progresive tatimit personal? Stuhet ashtu. Ndërkohë, stuhet ashtu. Ta mbaroj. Ka vendimet e ardhurave progresive të ardhurave personale. Është bllokuar apo jo? Bllokuar. Kuptojnë këta? Një minutë. Do të vini taksë progresive apo jo? A mund ta vazhdoj? Po. Sepse kjo është pyetja. Pyetjen i bën Blendi. Vazhdo. Po kjo është ta bëjmë pyetjen ty. Çfarë ka ndodhur ndërkohë? Që më vendosin e taksës sheshtë. Sipas dhënave zyrtare, ky është tatim fitimi ndaj GDP-s. Kjo është TVSH-ja ndaj GDP-s. Shikoni si vi në rënje. Me të kuqe kam vënë parashikimin makro të zotit Bode. Shikoni si vi në rënje. Dhe çfarë tregojnë këto? Tregojnë dy gjëra që ja thash zotit Bode dhe dua t'ja ripërsëris. Zoti Bode, ose GDP-n në vlefë nominale e fryni, prandaj u ke keq kjo taksë, ose zoti Bode, administrimi fiskal të ka dalë për duarsh. Por ka një gjë Blendi që është rritur në Shqipëri në këto vite. Është e vërtetë, një gjë është rritur. Vetëm sa më shpejt, ha. Është rritur borxhi publik. Dhe jo thjesht në përqindje ndaj GDP-s, që e morën në 57.4%, e kanë këtë vit 59.9%, do ta kenë sipas parashikimit 2013, 2015 59.9% dhe e mbajnë të sforcuar se nuk paguajnë faturat dhe ndërkohë
në programin që Zotria ka paraqitur në shtator 2009 dhe është votuar nga majoranca e tij, ka thënë do ta ul borxhin publik 50%. Jo, të lutem dy shifra për publikun, çfarë do të thotë rritje borxhit publik? Në qoftë se çdo qytetar shqiptar kishte në vitin 2005 një borx që i takonte rreth 1540 dollar, sot çdo qytetar shqiptar që lind edhe një fëmijë sapo lindur e ka borxhin 2880 dollar. Këto janë politikat e tyre që e kanë situ. Qytetar amerikan ndërkohë e ka borxhin? Ndërkohë qytetar amerikan edhe një argument fundit. Po, lutem. Por ka dhe një gjë. E di që e di që jo vetëm që është rritur 10 herë më të lartë se qytetari ka vazhduar edhe të bëhet më i shtrenjtë. Dhe kjo është gjëja e fundit që dua të ndaj me shqiptarët. Në këtë moment është ky. Në qoftë se në vitin 2005 shërbimi i borxhit i kushtonte çdo familje shqiptare 31 dollar. Këtë vitin 2012, çdo familje shqiptare, vetëm për të paguar interesat dhe principalin e borxhit, do të shpenzojë çdo muaj 64 dollar, që do të thotë çdo muaj paguan më shumë për borxhin se për faturën e energjisë elektrike. Po. Atëre, lidhur me politikën e taksave, të gjitha ato që u than aty janë sajesa dhe kërkojnë të, nuk e di kush është qëllimi, sepse për të justifikuar një taksë progresive nuk besoj se gjenë asnjë argument. Është thjesht një hakmarrje, një urrejtje ndaj atyre që gjenerojnë mirëqenie në një ekonomi tregu, dhe është kjo është një reminiscencë që vjen edhe ta e din nga e kanë marrë frymëzimin, sepse po ta shikosh sot, e gjithë e majta europiane nuk shkon drejt këtyre sloganeve. Të gjithë kanë kuptuar që është koha për të kthyer biznesit dhe për të krijuar një ambient sa më të përshtatshëm për zhvilluar ekonominë. Dhe nuk është koha për të kërkuar, si thësh, paksimin e kapaciteteve të biznesit për të reinvestuar në ekonomi. Të gjitha ato shifra që thot ai dhe grafikët, po ti mash ti pjesosh është ashtu. Sepse ato grafik dëshmojnë për uljen e madhe të informalitetit të ekonomisë shqiptare. Po të vinë me to kësa taksat progresive, prap do rikthehen aty ku ishin. Edhe njëherë do të jenë e kundërta. Informaliteti tepër i përhapur në ekonominë shqiptare do t'i çojë në ato parametra dhe ato shifra që kanë qenë. Po mo zotëri, është rritur aksiza, janë rritur të ardhur nga aksiza. Po janë rritur, është rritur prodhi, është dokumentimi më. Të ardhurat e GDP-s i ke njësoj. Zotëri, një minutë, po kanë përgjysmuar taksat. Njësoj ke. Kanë përgjysmuar taksat. Ke trefishuar. Një minutë, nuk të ndërkua ku fole. Janë përgjysmuar të gjithë taksat dhe gjysmë për gjysmë. Fermierit, dhe ajo është që po themi ne, që kemi dyfishuar rendimentin e taksave, që kemi hequr nga hajdutria e administratës, atë që u tha banka botërore në 2004, 1.4 miliard dolar në vit, ishin evazion fiskal që i merte administrata socialiste. Këtë ju kemi thënë neve, këtë ju kemi thënë. Dhe njerë, a i klienti jotë që erdhe sot tide me ato dekretin që më sole këtu, a i klienti jotë paguante sigurisht më pak në atë kohë. Është sektoria zyrtare e Republikës së Kipris. 2.8 dhe ti ke një orë 2800 nuk po aty dhe gjithë pse ke shkel kushtetutën. 1 minutë do të dëgjojmë tani. Po jo, po jo, fundi ke shkel. O, beqë. Të dëgjoj aty tani kam radhën për të folur. Tani dëgjoj këtu. Pra, në vitin 2004, ai klienti jot çdo ganonte 2800 ton kafe gjithse në një vit. Tani do çdo ganohen 9000 ton dhe kjo sigurisht o zotri, që do të ketë ardhra më të mëdha, se është trefishuar sasia e çdo ganuar. Nuk ka më evazion, nuk ka më kontraband kafesh. Ata klientët tuaj të vitit 2004-2005 çdo ganonin gjysmën e karburantit. Dhe çdo ganonin në atë kohë 220.000 ton. Po, çdo ganonim 480.000 ton. Dhe nuk u dyfishua në 4 vjet sasia e naftës që konsumohet në Shqipëri. Jo, mo zotri. Sepse ju nuk e pranoni që është rritur dy herë ekonomia. Dhe nuk është vërtet që është rritur dy herë ekonomia. Po sigurisht që është vënë në administrim fiskal. Dhe këtë na ka dhënë mundësi. Niveli i ulët i taksave na krijoi mundësinë që gjithë ekonomia të dalë të shprehet sipas ligjit. Dhe absolutisht ka krijuar atë që ne dëshironim. Ne dëshironim që të krijojmë një ekonomi konkurruese që të thrismin këta investorët e huaj. Ky është sistemi i taksave. Së dyti, përmende që kanë rënë të ardhurat nga TVSH-ja në raport me GDP-n. Ja më ku i ke këtu, në vitin 2004, të ardhurat nga tatimi të lerë së shtuar, kanë qenë në 7.7%, në vitin 2000, kur e do, në vitin 2011, 2008-2012 e do. Atëre, në vitin 2011,
janë 9.16%. Po, dakor. Sa janë ardhurat totale me po flasun tani. Ja ku jeni rënë. Pra, kemi të bëjmë, dëgjoni këtu. Është vetëm ataks që nuk ka lëvizur dhe qytetarët shqiptar na dëgjojnë. Jo, jo, se e futë VSH-n në shëndetësi. Jo, jo, jo. E futë për vitalitet. Unë pa ikur VSH-n nga makinat e paisjes, çfarë të VSH-n në vogël. Çfarë thua more? As biznes i vogël nuk paguaj. Do të po heq biznesin jot, do të paguajmë shitje. As ne lutem shumë deri. Po, po, shoni çepën e gojën. Dëgjoni ku të plasun tani. Ju dashur, Orizvan. Çepën e gojën mos e përdor. Do të flasësh më pas. Jo, zotri. Jo, kush me çepën lutem shumë. Dëgjova unti. Me çepën e gojën flasë dhe të kam dëgjuar. Uri. Po lërë pra se ka kone veda, e lam që në flasët cili pandyrë. Dhe ja ku i kini shifë, kemi të njëtën të vëshë, si në 2005-ën, si nivel përqinë, 20%. Dhe në qofë se në 2005-ën, këta 2004-ën, këta vinin 7.7 lek, për shdojnë 100 lek prodhim të brëndshëm bruto të vëshë, ne vilim 9.2 lek, vitin e kaluar që ishte mi keqi, se kemi vile edhe 9.5 lek, 9.8 lek, 10 lek për shdojnë 100 lek. Dhe kjo është një rritje thelbësore të rrisës me 20%. Këtë grafik fashë. Të ardhurat nga administrimi, nga eqja informalitetit, nga rritje e transparencës dhe konkurencës e ekonomisë, kjo është një fitore jashtëzakonisht e madhe. Dhe kjo është dëshmi, kjo taksa është dëshmi asa që janë duke thënë këta. Raportin taksa direkte dhe taksa indirekte dhe i theme e proporqit. Taksa sigurisht, o zotin, akoma nuk e maritur në vendet tarim normën mesatare të OECD-s dhe aq më pak tarim Amerikën. Ne jemi vënd që i kemi gjysmët e të ardhurave nga korporatat dhe gjysmët nga individet. Gjithë bota e ka 8-60% e ka nga individet, 20%. Si që jemi ne të varfër dhe pashvilluar... I kejnë 100.000 familje ndime ekonomike, më zotë? Gjoni, ma djoni. A i kejnë 100.000 ndime ekonomike? Këtë është të qëmëtosh gjas me argumenta dhe për të futur në qërsokak. Ku është problemi, zotë? Sepse gjithë bota e ka 60% e paguaj individet. Është zhvilluar bota, ne jemi vend. Po ne flasim për raportin pas zhvilluar. Kjo është struktura e taksave të një vendi. Po ne flasim për raportin. Po ne flasim për raportin. Është taksa e pronës dhe janë taksa të tjera. Ne flasim për raportin. Vim mande që ne nuk kemi taksën e pronave këto që i kemi zero. Ato taksa prona kush di sa kërcen të. Që ne kemi akoma zero ato. Vim tani na thot tani që këtu ka bërë një gjë më madh. Dgjoj. Taksa pronës është taksa. Unë ju kemi një flash, më fal direkt një minutë. Ne kemi taksë. Mos ndërpër ta mbaroj. Ta mbaroj që të vazhdoj me këtë. Ju thash një gjë. Ju mundojnë të gjeni argumenta aty ku s'ka argumenta. Mirë që opozita do të gjejë justifikim. Po të pak të gjeni disa gjëra që edhe mund të hajnë publikisht. Kur jam dakord që ne nuk jemi në raport me objektivat tona aty ku duhet. Pra dëshirojmë të shkojmë shumë përpara. Kemi disa programe, disa plane, disa... 1 miliard dollar ke rënë me strategjitë për të zhvilluar etj. Etj. Ne e kam në tërësi. Por, absolutisht, një vend krahasohet me veten e tij dhe krahasohet me të tjerë, se nuk ka mënyrë tjetër për të thënë që është i shkurtër apo i gjatë njëri. Ishte ndoshta apo jo. Krahasohet me 2004. Sigurisht krahasohet me rajon. Me atë që ke votuar. Me mundësinë dinamika. Dhe jo krahasimi bën. Krahasohet me premtimet e 2009. Po nuk ka edhe njëri jo kam thënë. A ke një program 2009 ose alfën e krahasimit? Alfa e analizës ekonomisë është krahasimi me metoda bazë dhe krahasimi është ose në kohë ose në hapësirë. O zotri, o krahasosh me vetën tënde, krahasosh me premtimin që ke bërë 2009. O krahasosh, ato janë tjetër gjë. Ose do krahasosh me fqinjit në hapësirë. Ju krahasoh me programin tënd. Dhe unë po ju them, në qoftë se ka një gjë që ne na flasin mirë dhe na vlerësojnë mirë edhe Komisioni Evropian, edhe Banka Botërore, Fondi Monetar, na vlerësojnë mirë sepse shikojnë si po ecën kjo ekonomi, si po ecën Shqipëria, si po ecën të tjerë. Dhe kjo është fare thjesht. Me programin tënd 2009, zotëri. Vim te borxhi, më that borxhi shumë keq. Ke thënë do ta ul 50 2009. Po, kam thënë nuk e realizova dot. A thuaj për shqiptarëve? Po mor. Thuaj që ke dështuar? Po mor, nuk e. Edhe thuaj që po çfarë rëndësi ka kjo? Çka kam dështuar? Po. Unë kam thënë shqiptarëve do ta ul 50%. O zotë, ja të tregoj unë. 10% e GDP-s është 1.3 miliardë dollarë. Apo jo? Ti po thua, ai krahasohemi me Eterin. Ju me programin tënd, mos zotëri. Ne jemi një qeveri minimumi përgjegjshmërisë qytetare. Çdo politikan. Dëgjotësi, gjë këtu. Ke programin e votuar në 2009. Zotri, po ka programin mund të ka radhën dakord po tu. Ai shkon në Kinë, nuk kanë program. Por të dhënat buxhetore. Ne jemi një ekonomi e vogël, një qeveri e vogël dhe që kemi performuar pozitivisht gjatë kësaj ka ndodhur. Këtu kemi deficitin apo suficitin korrent. A e dini që në këtë periudhë e presionit të krizës globale, jemi i vetmi vend që kemi një suficit buxhetor primar. Suficit primar, çka do të thotë? Jo, kjo do të thotë që ne bëjmë investime jo me para borxh, 100% me para borxh, por edhe me të ardhurat nxjerrim nga taksat. Kurse në rajon, shikoni ç'ndodh në rajon. Në rajon
Jo vetëm që nuk përballojnë dot në këto vite të krizës investimet me taksa, por kreditin që marrin, huat që marrin, nga 1% prodhimit të brendshëm bruto e përdorin edhe për shpenzime operative, atë që bënin këta deri në vitin 2005. Pra ky është thelbi i menaxhimit me eficiencë të një buxheti. Shikoni çfarë kemi në investimet publike. 2.9% e ka mesatarin rajoni. 6.4 kemi në periudhën e krizës, por flasim për periudhën e krizës, ata nuk keni investime. Së dyti, vim te borxhi publik. Këta kanë filluar me punën e borxhit që në fillim dhe kujtuan do bëhet Shqipëria, Greqi. Një minutë, do t'jap përgjigjen e borxhit. Ju kam thënë, o zotri, borxhin e keni lënë 58%, e keni sot 58%. Kemi qeverisur 8 vjet, 4 vjet në kusht normal. Dhe 4 vjetë kam këtu të vitit 2011, kam të dhante, e fondit monetar ndërkombëtar kam këtu. Blendi, jepja pak që ka votuar qeveria e ti në 2009. I minutë, ja ku kam këtu, fondi monetar ndërkombëtar, statistikat e fondit monetar, se qeveria nuk është besueshme për ju. Tani, kjo është programi PD-s. Zotëri, nga 58% që ka qenë, 58.6% ka qenë, 57.4% e gjetë në 2005, po e le 59.9 sot. 58.8% është në fund të vitit 2011, të do të debatojmë në javën të vjen në parlament. Ky ka qenë borxhi publik. Dhe ç'ndodhi? Për gjatë kësaj periudhe krize, Shqipëria ka pasur borxh publik të lartë në krahasim me vendet e rajonit dhe këtë kemi shkoj se ku ka qenë. Në 2008-ën, që ne ulëm borxhin publik nga ajo që gjetëm. Oritvan, nuk jemi ministër financash i Ballkanit, po zotëri, jemi në Shqipëri. Mesatarja e rajonit ishte 29.4% borxhi publik. Në raport me prodhimin e borxhit. Ky është programi, Shqipëria, në vitin 2008 e kishte 55.1%. Vim në vitin 2011. Ja ku është 50% borxhi. Një vit para këtij qemi. Ç'ndodhi? Vendet e rajonit nga 29% shkuan në 42%. 12.2% prodhimit të brendshëm bruto kanë rritur borxhin publik në periudhën 4 vjeçare. Shqipëria nga 55 e kishim në 2008-ën e çuam 58.8-59, 3.7% e kemi rritur. Po. Dhe është vendi me rritjen më të vogël të borxhit publik. Dhe ka borxhin publik më të sigurt. E dëgjuat klasifikimin që kishte bërë Komisioni Evropian borxheve publike të rajonit. Dhe kishte thënë Shqipëria është e gjelbër në borxhin publik. Çka do thotë? Prandaj rajfazin i bën rrezikshëm, dëgjojmë këtu. Prandaj turfojë borxheve. Disa vende të rajonit që kanë borxhin publik. Borxhi i madh dhe borxhi i pabesueshëm. E kanë absolutisht. Prandaj. E di ti pse u dorë rajfazin. Mos e ndërprit, po, Ahmetaj. Zoti zëvendës ministër, shiko, është shumë e rëndësishme që të bëjmë dallimin edhe për herë të parë, në fakt për herë të dytë. Dhe unë e falenderoj ministrin, bëri dallimin midis programit vet fiskal dhe programit ton. Dhe unë këtu e tërheq vëmendjen e fytyrave. Jo, nuk, nuk ishte kjo. Tash ato unë kam falë program fiskal do flasim. Mirë, mirë. Po nuk ishte kjo sofist. Ka lidhje me programin. Zeni aq që sharak sa është kot të merre me ministrin, nuk ka një sofist. Jo. Të lutem, ministri tha që unë do ta ngarkoj do ta citosh siç e thot ministri, jo siç do ka jote. A mundem mund të kthehesh? Vazhdo, vazhdo. Pra, ministri tha që po tha, jemi larg edhe objektivit. Po mërë po, janë largë objektivit sepse tentojnë të ngarkojnë me taksën e shesht akoma më shumë individin e punësuar shqiptar. Prandaj të meron, progresivitetin taksës. Kjo është demagogjia jote. Bita ardhurat personale. Pralla jote është kjo. Kjo nuk është demagogjia. Kjo është demagogji e pastër, zotëri. Midisnesh dhe absolutisht, kjo është demagogji e pastër. Me qytetarin. Po ju demagogji e pastër progresive të të ardhurat personale. Shol, lere, tani. Po do vini taksë progresive të ardhurat personale. Pra, si do ta bëni ju? Kemi, më pak apo më shumë? Kemi një dallim thelbësor. Një infermier, një mësues, një oficer, një i punësuar mesatar, përfaqësues i klasës së mesme. Sot me taksën e shesht tatohet 3 deri në 4 herë minimalisht më shumë se çfarë tatoi me taksën progresive. Po, mor po. Do ta bëjmë taksën progresive. Atë janë sofizmat, mora. Atë janë sofizmat. Po, mor po, dëgjoj zoti ministri. Janë sofizmat e tua, mora. Do ta kthejmë taksën e të ardhurave personale në progresive, sepse duam të rivendosim. Duam të rivendosim një drejtësi sociale. Nuk ka se si. Ato që, ato që kishit pra. Të klasës së mesme. Ato drejtësi sociale që e provuan shqiptarët. Se ti i merr më shumë sociale duhet të jetë në shqiptar me 8 vjet të pata në pushtet. Dhe u pa drejtësi sociale. Me shumë investime. Me taksa progresive. Të lutem. E dyta, vazhdo pra vazhdo. E dyta që është po kaq e rëndësishme. Ritvan. Fole Ritvan, unë e kuptoj që të vjen keq kur flasim për Çiçikovin, që ti e ke shumë qef. Po, ashtu atë keni marr modeli, atë keni zgjedhur model. Po, po, dhe unë do t'ju tregoj përsëri qytetarëve shqiptar modelin e këtij zotrie këtu ministrit financave. Po, mirë, po, ky ka qenë ministri i financave
e ka lënë 42.8 miliardë të nderuar qytetarë shqiptarë. Dhe në 8 vite... Po ku kështë taksa në atë kohë, qa fletima? Në 8 vite u rritë 4.3 herë. Po je që e pse nuk kërë kohën e në 2005 la 4.3 herë të janë shifrat kontrolojnë. Po kanë qenë më pak taksa në kohën në 2005 e mori në 2005 e mori në 2005 dhe sot i ka rritur në total ajo që mburet ky dhe kryeministri i tij vetëm 6 herë. Pra, po ju them, kjo ka të bëjë drejt për së drejti me keq administrimin, me korrupsionin, me kafshësinë, me thua vetëm ti konfuzionin dhe ai kryetari jot. Po raporti i komisionit evropian. Te e thot raporti. Janë raporti i komisionit evropian. Keni raportet e Bankës Botërore, të Fondit Monetar Ndërkombëtar, të institucioneve dhe keni aty një konsiderat që t'ju thotë që këtu ka keq menaxhim, po këtu ka politika të zbatuar. Një ekonomi siç është kjo e jona, me këtë strukturë, me këto dobësi, me këto probleme, nuk mund të mbaj dot një borx 60% dhe e lexuat këtu të deklarata e Fondit Monetar. Po pse e bën risk serioz? Pse quat 60% ku jeni të bërtet? Këtu duhet ta kishin çuar. Pse çove 60% kur ka qenë në vendos ministri? Ta them më shumë. Ke qenë në ministri. Pra, e ke gjetur 30 e çove 60%. Pse çove? 45. Sikur e kalon me 30. Pse çove 60%? Sikur e kalon me 30. Rritje ekonomike. Pse çuat 60%? Rritje ekonomike, një qeveri, çka fizë ka tek atje ke ulur kone fizë se ke marr para ka ban dot. Çka fizë ka tek? Më shumë se me sa ke ulur, vazhdojmë më vonë. Sa e keni lënë borxhin? Ta them 57.4. Ta them unë, 57.4. Sa e gjetën? Vazhdojmë me ekonominë reale. Nderuar qytetarë, 40% me ekonomi reale. E dëgjuat që folën për privatizimet? Për çfarë privatizimi folën? Armo nuk punon. Nuk punon armo. Ai është përgjegjës bashkë me ministrin tjetër me qeverinë. Prandaj është rritim portit, nuk ka cikël të mbyllur. Jo, mos u thëni total, u them konsumi total i tregut. Nuk ka cikël të mbyllur. Konsumi total i tregut 500 lekë ton. Që vlera e shtuar të ngelet këtu në Shqipëri nuk ka, për fat të këtij, për fat të atij dhe për fat mbi gjitha të të gjithë këtyre të Sali Berishës. Vazhdojmë tej. Çezi, mburen me privatizimin e Çezit këta. E di çka ka ndodhur me faturat tuaja dhe tonat. Janë rritur 70%, nuk ja dilni dot, nuk ja dalin më dot tipar. Rezultati i investimeve i kokës. Mos fol gjëra që nuk qëndrojnë, mos fol gjëra që me faturën që i kanë dhënë se energjisë elektrike ju e që nga rritur fatura 100%. Po ku e gjendni këto më? Ku e gjendni? Toja rezultatet e këtyre. Do vazhdojmë te. Ai kthemi çfarë të lutem. Flasim për çfarë do shojmë pak dhe pagat. Për çfarë investimet tuaja? Ai dini çfarë thot Banka e Shqipërisë dhe po ja u them qytetar shqiptar. Ajo që del dhe ajo që hyn është zvogëluar pra nga parat, është zvogëluar pra nga investimet e huaja. Dini pse? Se këta e kanë kthyer ekonominë në ekonomi rentiere që nuk lë vlerë të shtuar. Merren investim, merren fitimet, ikin andej, rritet dividendi, ikin përsëri jashtë, këtu zgjelet, nuk ngelet. Nuk ngelet vlerë shtuar. Po mor ta ndryshojmë këtë. Nuk manaxhohet. Por s'ka voto për Çavezin në çështje të këtij momenti. Ekonomia s'ka voto për Çavezin. Ekonomia nuk manaxhohet në favor të pesë vetave. Ekonomia manaxhohet. Po të ka provuar mor ti. Po pse po ti jam 8 vjet ti. Ka pasë si qeverisë me taksa progresive. 8 vjet ti ja ka 8 vjet të pa ty ku vate me taksa progresive. Po taksa progresive po ta them unë kuptoj. Ja pra ta pam 8 vjet. 8 vjet në pushtetet pam. Meri jot është ky që kur të vim ne në pushtet në 2013-ën, unë do t'i ul si qeveri socialiste, do t'i ul barën qytetarit klasës së mesme. Dhe kjo përbën 85% të shqiptarëve. Unë po flas për 85% të shqiptarëve do t'i ul taksën. Po edhe 15% tjetër do t'ja ul taksën. Sepse po të shikoni rentabilitetin këtu, do marrësh Sen Simonin, ky korrupsion taksë. Merrni pamfletin e Sen Simonit. Do të ikë taksa korrupsion. Program Parti Socialiste të nderuar shqiptar që ai kanë bërë ekonominë shqiptare. Shikoni se kanë coptuar. Shikoni pamfletin utopik të Sen Simonit. Gjoja më e mirë program të Parti Socialiste. Do jeni më të besueshëm nga ato që jeni duke thënë. Ju provuat. Ju provuat. Ju provuat. Është edhe më radikal se Sen Simoni se ka utopik. Doni dosjet gati për hatë të mirë të shqiptarëve. Largoni nga kurizi i shqiptarëve. Dhe taksimin progresiv, taksimi që do të sjellë që do të jetë ndryshimi. Taksimi që do film pa ngjyra. Po më jap film me ngjyra. Bozdo. Bozdo. U fol për taksimin e shesh dhe taksimin progresiv që sipas zotrimeve do sjellë drejtësinë sociale. Por taksimi është mbi pagat, mbi të hyrat. Në vitin 2005, ja ku e keni grafikun, një arsimtar merrte 20.500 lekë vjetra gjithmonë, pagën mujore. Në vitin 2012 merr 54.396.
Në vitin 2005, një infermer merte 13.100 euro. E mund të rrinë një sekond? Jo, jo, jo. Jo, flasim për pagë neto, jo. Në vitin 2012, ulët e paga neto. Merte 22.926. Një mjek në vitin 2005 merte 20.700 pagë mujore. Në vitin 2012 merë 63.428. Kjo është diferenca dhe kjo është drejtësia sociale që propozojnë zotrit. Tani e dëgjuat që u fol këtu për drejtësi sociale se si shtresa e mesme do taksohet më pak. A mund të më thotë njëri mua, duke qenë se 10% që është niveli më i ulët i taksimit, nëse implementohet taksa progresive, sa më pak do taksohet? Këta dhe duan të implementojnë taksë progresive mbi individin, edhe pretendojnë që ta taksojnë më pak atë. O njëra, o tjetra. Dhe diçka tjetër e cila më ngeli me rak që nga çaste që u përmend tu një inaugurim, shumë i rëndësishëm, ai i jashtës. U përmendën dhe investitorët me një farë përçmimi që presin shiritat. Jo, jo, tani, u përmend këtu dhe sektori i energjisë elektrike. Austriakët u pa taksën. Po t'ju them vetëm diçka. Nëse kuqin. Kjo bised do të bëjë në studio në vitin 2005-2004, ndoshta sot energjia elektrike do na mungonte, sepse këta i terrorizuan shqiptarët me mungesën e energjisë elektrike. Kemi 130 kontrata koncesionare të lidhura. Më shumë se 420 hidrocentrale, 40 milionë euro, të cilat do të ndërtohen për këtë vend dhe do provojnë me lek zero nga ana e qeverisë. Dhe këta heronj që marrin përsipër të ndërtojnë me riskun e tyre, janë më shumë se 3 miliardë euro të kontraktuara. Zotria, kryetari i partisë së këtyre dy zotëve, i thotë: "Keni mendjen. As mos u fusin tendera, as mos ndërtoni, sepse në çastin e kishte shkruar vet atje. Në çastin që un do vim pushtet, do të ngrej një trup speciale brenda partisë time. Dhe do t'i shikoj çfarë i më pëlqen, janë kalojnë këtej. Kontratat janë standard. Ju them diçka, ju them diçka. Kontratat janë standard. Interesi publik ruhet në mënyrë standarde. Dhe ky zotri këtu do thotë këtë që lidhe firmose këtu do t'i kaloj. Këto tjera këtu nuk do t'i kaloj. Ajo vë kontratën. Si ishte mirë atë. Diçka tjetër. U fol këtu për shërbime për industri që punojnë atje. Shteti ligjor aty me aty me vetëm zotrime. Të shkojnë të votojnë për Chavez. Të shkojnë të votojnë për Chavez. Për atë që do të shtetëzoj gjithçka, për atë që po përzot çdo investitor tuaj nga të gjitha industritë e vendit. Atje e kanë vendin, shkojnë të votojnë. Atëherë. Kjo nuk është sjellja, jo vetëm nuk është sjellja, po kjo mënyrë kaq arrogante e sjelljes, sigurisht që nuk shkon vepra me çfarë deklaron zoti Rama. Pra, e them edhe një herë tjetër, të gjitha premtimet për drejtësitë sociale duke implementuar taksë progresive. Por në dallim edhe nga francezët, e keni dëgjuar besoj historinë e presidentit tri francez që do taksoj 75% të pasurit. Këta nuk flasin vetëm për të pasurit, këta flasin edhe për kompanitë. Këta duan t'i marrin legët kompanive, ata që investojnë për krijimin e vendeve të punës. Këta kanë arritur në ekstremin e ekstremit. Këta kanë arritur në ekstremin e ekstremit. Pra imagjinoni ç'është drejtësi sociale do të bëhet kur biznesin ta lëm pa para, kur juve t'ju lëm pa vende pune. Atëherë më mirë një pak që taksohet në mënyrë të 10% që nuk është e pandershme. Sepse 10% që ati që fiton sot 500.000 lek të vjetra, është vetëm 50.000 lek. Dhe 10% që ati që fiton 2 milion lek të vjetra, është 200.000 lek. Pavarësisht se është 10%, sa ka qenë? Kontributi që jep njëri dhe tjetri është proporcional. Dhe ne nuk bëjmë dallim mes individit. Kjo është drejtësia sociale, mos bësh dallim mes individit. Kjo është drejtësia sociale. Ti japësh mundësinë gjithë secilit të investojë, të pasurohet, të provoj për këtë vend, të krijoj vende pune. Më mirë një para në xhepin e individit se një para në xhepin i kalojnë vendet e punës. Por këta zotrin nuk e duan një gjë të tillë. Këta nuk mund ta duan një gjë të tillë, sepse thonë sa më shumë të fitosh, aq më shumë do të taksoj. Atëherë ku qëndron incentiva? Unë do të coptoj kompaninë time, do ta bëj 2 apo 3 kompani të vogla, që taksohem sa më pak. Dhe do filloj nga e para gjithë skema e evazionit fiskal që gjetëm në vitin 2005, kur zotrinë lanë pozicionet e tyre. Ju kemi para, kjo është e vërteta mbi drejtësinë sociale. Nuk ka drejtësi sociale më të madhe se taksa e shefit. Dhe çdo njerëz që premton taksë progresive, çdo njerëz që premton taksë progresive, dhe nga ana tjetër i shkon i thon bizneseve, shiko, do ta vë taksën progresive, po ti do ta vë zero. Jo vetëm që thotë pa vërteta,
por do të shkatrojë në mënyrë të organizuar gjithë sistemin fiskal dhe gjithë reformën që kemi bërë deri sot. Një minutë, ne kemi arritur edhe fundit fare. Ne kemi arritur debatin për fundin fare, po do të ndryshojmë në nivelin më të mirë të kishit kohën ato debate. Ne deklarojmë themun atë mirë për një tjetër dhe pasojë themun mos fol tjetër. Pse se tash ndy? Që individet po ty çat tash, tash në gjë që ndar argument mos e jit. Cili argument? Atë çfarë mund të merret më shumë 10%? Jo, jo. Natën e mirë dhe miru pashim. Thank you.